웃음은 또 해룩까지 재미난단 집단지라 바스키벌 구리에 훈가 따뜻 긴 지스키벌에 불뜨힌 뒤뜻 구리에 료들 숨을 속해 미눅 보인수 Patriota, mirë më patriotisha. Ka dalë, ka dalë, erën deri të fundi javës. Rezia, ka zëmri pak, se tani, edhe ashtu jem shme kërë, po, kur përmi kravata për dalë, ta shë dhe lidë këja, babi, ka ka njëzme 4-4 kravata, për këtë për dhe kësë në përflasën, babi, ka kanë kravata, dhe ke po ka njëzë qinerë dhe ramushi, që shtu pip jurin. Na shto babi kanë klasë për në të orë, ha me kravatë nuk shkënë, dhe kondukterat një kojnë bëjshin kravatat para luftit, ta shto dhe mas luftit kanë shti, po prapë se prapë nese, sinonimit kesi së bo kravata, asë në Kosovë. Patriota ka dalë, ka dalë erën deri të fundi javës. Po vijim drejt vikendit, të shtunë i djelë e zotë bënë e hajrë. Patriota së dhe premë të përmejt monë, për një pjesë të modhë, njerëzve fillën dita e vikendit, masë përfundimit të orarit të punës. Në prej ashtim politikës, në prej ashtim njerëzve të fësishëm. Ta babik të e lidhin edhe të premë të mpushim. Këta në tejtë një krymë punët, të premë të me saba, gratë ju punojnë babik, po e se thuj drejtori i një kompanije të saktume, mi thonë, gruzë deputetit, gruzët ministrit, gruzët ministrit, pse si ardhën punë. Babik fletëshimin, pushimin, pa menej, pushimin mjekësor, jashënën mjeku, prej shpiz, babi, visë jashën në mesajën, aja, bënë, visa me mushë në arkiv të kompanisë, për ndryshe drejtori, zithër gruja e deputetit, gruja e ministrit, gruja e zamenës ministrit, ka të drejt. Aja, ka të drejt patriota, edhe kur s'ka drejt. Aja, ka të drejt edhe kur del për te kërnizave lizjore. Aja, ka të drejt edhe kur e nëllë polici, mi thonë policit, që jam ke nëllë i ljëpë. Po pa, e ka të drejt zithër. Gruja e ministrit, edhe zamenës ministrit, edhe njerëzit fësyshëm, ka drejt me inë semafora dhe në të kusin. Po, po, babik, hinë kusin. Kusin, ta hen nalin krejt kjerët. Qysh vren, kini kujdes patriota, me ba, me friksu, dikon për këtyri njerëzve, hani burg. Policia ju dënën juve, ju ato shka hinë kusin, po juve ju dënën patriota. Po, po, se këta e në bilizin. Patriota, cilat jenë shenja me ditë që zonja cila për hinë në të kusin, ose për te kalion e vine plot, është e afrme e një ministri, një njerit fuqishëm, se këto dhe opozita e në multimilionerat, fuqishëm në politik, jëmë të i sharete. E para, një zoj, nëse shini me një qantë, të vizlushme, në gjyra, këni kujdes, Armani, Versace, Boss, në the tash, pak jam ushë synin që është, 8.000, 9.000, nale, s'ka lidhe pse e ka inkusin, ajo ka të drejt, ajo ka të drejt, nale patriota pse me bomi hi e hanju denimin. Këni kujdes, një grua e cila hin kalon në të kuqen, me çantat të shtrejta, flokët e nxitura, me butoksa, me sy të hapur, me buzë kushtu, keni kujdes, është e afërme, dashnore, grua, familjare, në thetë thash, endojnë e pinjerës dhe të fësishëm, keni kujdes, frëni në atë moment, ju thoni po mundet me nga rokë tjetëri për mas, nësë ju rokë s'ka lidhe, ajo është fajtorë, s'ju hini për para, ajo është për mas.
Te ke funit sigurimet janë sigurime. Ma mirë është mi pagu 200 euro për dome të kerrit, se sa me pas punë me njerëz fuqishëm babik. Këta janë fuqishëm, janë njerëz të shtetit, njerëz që kanë ndërrojnë e garantojnë lishmërinë e këtij vendit, po kur vjen puna për sene private, këta ta përdorin kanunin. Babik, këta nuk kanë moral, këta nuk kanë fytyrë babik. Këtyn e katë ju sjell, katë ju konvenon, me mujt me kapna i parë, farë dënimi, këta ta sjellin. E dyta, në qoftë se është e grafikuar me migra deri në 14 orë, hynë dikush te kalon në vijën e plot, 120 km në orë, mos sfiratni, se mund të shqetsoni. Mon dhe kjo është një shajt që është dikush i afrë njerëzit fëqyshëm. Shajt me konë X6, Range Rover, BMW, Mercedes, këta nuk vinë në këto brendet e mlaja, Audi. Patriota mu kompliksu me dojnë shërë, vëjtë sa ka dojnë që tetë që i babik s'ki ka ecë, u mush që tetë qa. Patriota dikush, diska së të është ka ndodhë, që tetë qa Range Rover, babik kompleksot, me një vend ku varfënia është ekstreme, me një vend ku mrena teritorit Kosovës, ka njerës, ka fshatra që nuk e kanë halau ujnë mrena. Po përvenitorin fund të oborët, mos për diskutojmë se kanalizimi është lukës, babik. E këtu të vëzit në Range Rover, Mercedes dhe BMW. Tjetra, keni kujdes edhe për konkursat e punës. Mos shkoni konkursat e punës, po thonë se është faktori kryesor i cili po avshtin kancerin edhe po është promotori kryesor i infrakti shoqërisë kosovare. E keni pa, mo kanceri dhe infrakti nuk po përcjell mosha. Ajeria e mesëm, s'ka, s'ka. Sipas hulumtimit, te në 4 konkursa, në qoftë se merrni 5, konkursa publik, babik, e keni të garantuar mja infrakti a kancer. Mos shkoni, mos jani forët. Ma mirë tunajt. Priti deri momentin e caktuar, derisa të gjeni njërin e njohshëm dhe adekuat. Merrni institucionin e Kosovës ju garanton se kam ushtim punë. Patriota edhe një sen tjetër është që është shumë jetik, edhe me pasë shumë kujdes në Kosovë, shëndetësia patriota. Edhe njëherë për bëja apel, ma si veç jemi ditë vikendi, mujna me folë shlirë, ma një menë, di ishini shumë atë liri, këni kry punës, këni musionë e sërherët, ma një menë, ju dhem dhami, shkoni të mjeku popullorë, ju dhem kryt të hoza, ju dhem keni ngrilje të trupit, probleme me borët në kurizor, të pripti babik, të pripti. Mi shesherë në gojë, saksalem, leni forë të doktorve se mundi me shku me dhimbje të shpinës, ju bjen tavani, tafan kryt, kapin sulmun kry, edhe gjizja buba. Patriota, keni kujdes me këto fenomene. Tjetra patriota, keni kujdes edhe me ujnë, mos e pini ujnë për evlu. Pa, patriota, keni pa të sevat për jo si brëstitës. Babik, sinqeresht për thëmë, më doke që kitita, kështë shumë na kishtë dashtë. Po dhe babik, sa ajna është ti një ujnë mrena, më zdishko ajna kur ujnë, alo, pësa për këta babik, në privatizim ta këshin që, ja kur s'na këshin ti ujnë mrena, këshin hapë korporat ta me shit ujnë, është dash me bli ujnë pita. Cevat pandru babik se 40 vjetë, që 40 vjetë babik në rysh, pëthojnë kancerogeni dhe në pikën e fundi, pëse mështë ta ka dash të hysmeti, këtë lavis të të mirë, në baki ata me sëllëme kanë shti këto derivate me molekulat caktu më të sëllëna në arritin e ve kancerin. Patriota, vetë mja gjojë, sigur të kam jetë, thënë ju me dek, jo babik, as me dek jo. Ja, babik, bashkëtia islami për t'jep drasa, kështë dhe me kësa të drasa, për t'lam, për t'i merë 180, 200, 300 euro për antarësi, dhe mund për të kërsasin drasat e dheut, mërë me thonë ma shtrejtë se mi asyjë plusën shpis. Ju të thani, për javlinë se për jetësia, jo, babik, për thujnë që dhe drasat falsë, falsë bishesin drasat me dru, shkëze, mas një mujë ditët bjenë dheu, babik. Patriota, këzë angusht për në vjenë. Këtu mërë me thonë, s'për jetë asme jetu, asme rënu, asme shpersu, e asme dek. Nuk lojnë babi këtu asë me dekë. Thunë një, që ka me bo? Së kemë që ka me bo, vezë më shumë të zaba, dena këshëma në zëtë runa i metë. O zëtë që na sabrin. Sabrë sa dushna, këshëm pas dorim patriota, se në kushte normali, në shosni normali, me zitë të probleme, me zitë të paradokse, që bala pasum, që shosni, pasha familjen, ndryshë i shuan puna. Këta frances dhjen shumë buda, babi, e kire pa për 2 cent që afshtratun benzime dhe naftin, që kënë të e kalë frances, babi. Na babi kështu kasëm. Neve na e privatizojmë fabrikat, na e shojmë print në për penzionet para kërshme, na shukatë. Na kryjë na fakultet edhe i marën diploma e tisjesë një zlëngë, në gëblen, e ndrojnë e matë Meksikanën, na prapë shukatë. Na kena dorim e shkun 12 konkurse publike për një vend punës, nuk pranohëm dhe bepë, dhe pse dim që i na kanë matë mirë, na prapë shukatë. Kun kërojnë a kateterën fakultet edhe nuk pranohëm, pse dina që dashtë me hitë tjertë aty, na prapë shukatë. Patriota lindë edhe vdesin këtë ven, pes gjithë kur një vend punës, pa të je kur stresë edhe presionit për sigurin e punës, për dhe më thani, nuk rëzini me zendin vend punës, nuk rëzini në Kosovë me zendin vend punës, se kontratat s'ka dënë dhe të analin kur të ka qef. Mu bo mu i supranari, nërvoz, ose drejtori, nërvoz, vipës që mu nërvoz ka mujtë me pone e andër të kese, o babik, të të shkopi shpije. Ku me shku, qa me bo, ka e manti, asistenë sociali nuk tjep kjo ven, nuk tjep babik. Këtu be, ke po dhe rasëve sociali, për nëme rasëve sociali, nuk ju dojnë, tujnë se i kikë 50-ari tukë.
Qa kemi bëj shkejti me 50 ari tok? Benzina sasht, nata sasht, fara sasht, ne, dim patriota. Sinqerisht patriota, ne jena popull për studim. Se kemi pa dhe në bazë të në statistikave, këmi lumtimeve, kemi dalë popull i gati ma luntëm në rajon. Unë pomenoj që kena hi këshumë patriota dhe përget ka psikolog caktun thujnë viktima fillon më dashuru në përdhunusin e vetë. Po këtë babik, jena mësun, afka bojzën e tike, me u bomu një mirë, a e ke po shqiptare, afke një dhe atë tërgimin e famë shumë tyne, kur thujnë, qa ditë, qitë, qitë, shkejtë sanët, në vike me dekë. Që shtu ja kena lecu vetën, se pa e murë, kur me pas selam jetën, pa mujtë me qitë krejtë sanët, në vi, në kë kryu për shtypja, që me bomi qitë krejtë sanët, në vi në desëm. Pa, desëm, dhe me kështë shuj, se mirë është puna, sejnë ato hekë, që shto, mirë, se sa ditë di kryshë, e punë keme dikë, rëno patriota, rëno patriota, këto e këna shpik nga me rajdhe të vetën, rëno është, lumëturia, po thujmë, ta zotë jetën, lumëturia ta zotë jetën, ta bon jetën, do me thonë, gjendja mirë ekonomike, stabiliteti, a, jo stresi, jo presioni, jeta me satare, ta zotë jetën, nuk plakësh, nuk plakët trupi, truni, je vigilant. Moni ki 70-80 vjetë, ki i gatë shumë alo mi bo ka 20 kleka. Babik, të na mosha mësatare, 42 vjetë babik, këtu do kërë si me koni 80 vjetë me një plakë Gjermanisë babik. Eki po, besje, shojnë, fillojnë me tra dhëmët, fillojnë me të shunerat, që është të rrenu babik, normalë babik, se njësin mi stresë, njësin mi probleme. Patriota këtu, sincerisht është që ditë shumë, të sashtë që ditë shumë, qasë është të interesantë. Thashti ka psikolog, caktum thunë, si një moment caktum viktima fillon me dashuru për dhënusin e vetë. Po getë dhe na, babi, s'mujna me najtë pa pas dhëm, s'mujna me mbjetu, s'mujna me figuru, s'mujna me funksionu, pa pas dhëm, pa pas terar, pa pas presion. Patriota, si shto me dhënë e karierë, ka momentin caktum i sotje sëtë? Sot është e prante i sotje sëtë, i një steniti. E një steniti, patriota me të një steniti, më në të bom me me të qifti tem, më kanë me të një sinemër, i ka malon kulet, më ka panik. Më ka panik, patriota. Thëmë, diska nuk është në regullë, fidanë më si e smutë, si ke arzut. Ma, na, neve na ka panik edhe stres edhe angth, me bo me na shku fundi mujt edhe me na të pru pak pare. Se më fkaralak, më skamje, më presjen, më kredit, me përmbarus, më telefonat, më thetë, thash, na e në mësu. Patriota, e premë të patriota, s'pëdu më një ngushtu ma shumë, s'pëdu më një shti tripave të këshi, s'pëdu më me thavarara, me honë që Zoti hajre boft, zoti nësë uftë sabrim, në një muftë, po përget, na nuk jena në vi patriota, na nuk përdojna me ndrezve të vetën, se thashë, deri sa na njësëm me kitë mendësin, qa ditë, që ti shqitë shkrejtë senet në vi, keme deko, babik. Vismirja, popull, a, popull interesant. Gatim, përbojnë atë premë, shto reflektim, popull interesant. Venë me tentu me marë përgjësi, me një përgjësi, me tentu me ndryshu, me bëhë diska për njerës që ja këna besu, të armen e venit tonë, të armen tonë, jetën tonë, të armen fëmive tonë, na e gjena justifikimin, pëse s'pikena këto senet, që që s'pikena se ma ne, qa ditë që t'i gjithë skrejt senet në vi, kërset dika, di me. Jo, patriota nuk kërset dika, bashkë që atër fillon me rënu, bashkë që atër fillon me jetu, që atër fillon me dashtë dhe grunë ma shumë, që atër dhe gruja fillon me dashtë burin ma shumë, që atër dhe mi aditër, ja din rëndësin edhe fmis, ja din rëndësin edhe shokut, ja din rëndësin dhe zhojë që të rëthën, se për ndryshë kështë e ke po, se cili prej është për sfidej, si mashkull, si gru, kur këthet në shpik kur jenë gjysa e mujt, më rëmën thonë, kur jesin pak pare, gruja dhe burit do këtë si dreqë, që fillon me minutu, mështë të kësha pas, në më t'i kësha ikë, nuk dhe mi aditër të zetin fmive, se t'ka panik, stres, shumë po lipin, shumë po arzojnë, shumë po botë. Edhe na prapë shkojnë atë teoria, qatë dhe që të qëtë shkajtë senet në vijë, keme dekë. Interesant, a? Popull interesant. Si e nga kotë i liro Pelasgo Dardan. Patriota, edhe të kemi të lëzija jonë, po getë japon arren historia, janë më ka përzizje në tika, kanë kalu Bugare, Turke, Gjermone, më thetë thash nena, po getë i kanë harru fmite tyne, lejleku i ka pruk nena. Interesant, a? Që shkretë gjithë kjo histori, gjithë kjo qytet nejmë, gjithë kjo civilizim, edhe prapë na në kitë kohën, kitë shekull, vozitëm x-jarësha, BMW-ja, kerët, shtrejta, ka 2-300 euro, edhe ka fshatra në Kosovë, edhe në Kosovë, që nuk kanë ujë, sjelës, mrena, babik, kjo kalëzën patriota, që diska këto, u këty për bëtë prapë. Patriota, diska këto, u këty për bëtë prapë. Patriota në këtë venë, së të hajnë të i thotë zotëni, ma trapazit i thotë, a i mesmi që është. Njerët korruptu mi thojnë, shumë i zotja, është e ke po, prej të zerës, mas tufte, s'kam pas, shpine kalte kam pas, kësër e sëtë, solitera, kësër e sëtë sa kjerët, a, kur te ebë zotit, te ebë, jo, zotit, së punë që ja ka dhonë zotit, ja ka dhonë shefi, ja këna dhonë unë e tishë këna votu, ja këna dhonë tarmen tonë, garancën tonë, tarmen fëmive tonë, gjithë shka ju këna dhonë patriota dhe prap jënë pangim.
Nëse patriota, mos e zgati më shumë. Së do të premte, juve se dini si të premte liderët tonë politikë më kanë sfidu në premteve, mi sfidu në kuiz. Po thonjë se s'po kanë kohë dhe apsin, me kalzu, aftësin e tyne, shkencën e tyne, diturin e tyne. Së për zgatë të marshëm, peli dhe menjeri matë mesëm këtë venë. E kush mundë me së që njeri matë mesëm këtë venë, sësaj pari këti venit. Presidenti Republikës Kosovës, presidenti dyar historik, njeri i BDK-së historik, edhe njeri i BDK-së që kamë të tukë, dyar historik, komandati suprem, zotë jashtë në pasu. Mirëma i dorët në president. Mirëma Fidan, si e si ke kalu? Mirë fande, përshëndetje për juem. Përshëndetje gjithashtu. Si jeni? Mirë faleminderit shumë të si e. Me shnet? Gjithë shka në regull. Situata kretë okej? Okay. Super, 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 super. Analiza dulën mirë? Super. Nuk arrime të lëmu agenti i KGB-s, UDB-s. Ti di që s'kan që i bojnë gjarët njët? E, di, president, po getë të kaftu. Helmi veqe u shqenë, kështu që... Pa, ke po një studim, po thoi njerës që kanë përdojnë rasoj, na, neve nga vjerë marë e për rasoj, me ka dhuzi që kena për rasoj. Qa është taj? Laknat, mishti me uj, mishti të rshia, ke pat longë një kusë, ja ke pikur i ka fëmi, longë një kusë, rasoj. Jo, kur njetë tem? Speca të rshi? Qa në të? Kastraveca të rshi? Ves në salata që i kum po. Shtalba të i pjek? Jo. Abe, tje, Parisiano, babi, jo të ndojtë në bashkë du me provu me këshu... Qërë, gam, tje Francuzi i Drenicës, zë babi. Të kuptej, nese, së bezgoa të ma shumë. Shqyër zotit që je krejt okej, okay, para me ndësë që akë shmujt me nëndodhë, në qovë se shumë. Te... Në qovë se te runa, zot me nëpatnodhë me akesha, zot, me të patu në mu, u dhe bëja. A i gati me fillu me lojnë? Ty dhe që gjithë mund jemi gatë shumë para sfi, do? A i gatë shumë, as i gatë shumë? Ty dhe që... Unë gjithë jemi gatë shumë. Nota edhe noti i kanë të përbashta kë. Nota dhe? Noti. Nota dhe noti. Që kom fjallin për ta djemë të ati shoku tënë, natën edhe notin. Nota, terri, okay. Edhe noti. Okej. Okay. A mundo më përgjigj? Mundo më përgjigj. 10 sekunda kiko. Okej. Okay. Atë përgjigje me përfundimtare. Është? Është. Shkronja në. Ta inteligjencën, president. Përgjigja është e pasakt, president. Të së ndodhë? Ja, e pasakt. Atë në të dhe në të, dyja të njështë me në... Sho, përgjigja është e pasakt, president. Si që i bënë, të edhe që... Si su ndryshe grumbullimi rrobave, grumbullimi druve, grumbullimi pasurisë, grumbullimi parve, grumbullimi grupeve të interesit, po? Grumbullimi deputetve, si suhet ndryshe. Okej. Okay. Jo që nuk je. Atër, përgjigje me përfundimtare, po? Është grumbullim. Grumbullim, thash president. Grumbullim, si që e ndryshe, fjallat të kate. Grumbullim i robave, grumbullim i druve, grumbullim i pareve, si t'i kona shumë t'ju dhe krejt dostave tu, pareve. Grumbullim i pasurisë poplit, grumbullim i të armës për juve dhe pasarësit e juj, grumbullim i haramit, grumbullim. 10 sekunda, mës të mbrej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Përgjigja përfundimtare, zoti president. Përgjigja përfundimtare, grumbullim. E pasakt. Po së ditë në që kështë nuk dy libra i kështë nuk për e në gjendje me zetë një fjallë adekate, me zamin zu fjallë në grumbullim. President, jëmë ka dyshoj në inteligencën tane. Unë nuk ka dyshoj në inteligencën tane, së në disë që njeri maj mes, mi kështë nuk dy libra, e kështë nuk këtë vjetë, këtë vend që në nëmët vjetë. Po pra, po menoj që aj azint ju dhe bëzë që kështë pas këshiltar, të ka si disë kam pje, që ty s'pot kujtonë, po je jo vizilent, po tikun, po mi ndryshon deklaratat më rëna ditës. President, kështë a thonë, me shku të najmjek popullor. Më në bërdush në kom jaranës e dënë, ta zhej, shko të bërdush i thry një ere. Kështë më shku të najmjek popullor? Ti, president. Unë? Shumë i dop të kalëzorë, sonde. Ti tha që unë nuk du të më shku të najmjek popullor? Du të më shku, du të më shku. Ti tha që nuk kom qalu i pjotha, nuk du të më shku. President, nese, vazhdojmë... Mi pjitë në razë. Ti edhin?
është e shenjtë për sipart. Ço është e shenjtë? Çfarë është e shenjtë për sipart? Një, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtat, tet, nan, dhet. Atëherë, përgjigjej me përfundimtare. Më sigurt më nish me marrët me thirrë dhe mikun, më sigurt. Jo, s'po vëdu mu përgjigj vetë. Hajde, sa është e shetë për shqiptartë? E shetë për shqiptartë është veprimtaria presidentit tyre. Gënjeshtër, e pasakt, dezinformat, nuk është e shetë. Nuk, nuk t'i po rënë, ti asetore atë shetë qërë e sugeri. Nuk lisë kretisëria shqiptare, president, ti banë shumje këtu, na që 2000 vjetë jena kënena. Mos më që duhen. Që 2000 vjetë kena posë heroj, na jena Liro Pelazdardan, që 2000 vjetë. Ti dhe që historia fillën, e shetë për shqiptarin, po. Me presidentin e kësërë republike. Që këmë, që më t'a dhe përgjizim, e shetë për shqiptarin është besa. Qa besa? Se dini ju se, besë prej minit të zgjithë. Ne, se vazhdojmë me pyetjen e radhës. A i gatë shumë, president? Ti dhe se gjithë jam i gatë shumë? E di që këtë përgjigje, tash këtë pyetjen e radhës, bekinin, po më ne e dini se, kemi pas qërë fjallë komunikuse, adekuate, mos përgjimeve, e krejtë dosave t'juj. Po edhe vazhdojmë? Mirë Shqip, alo. Në anglisht bëtë hello. Në italisht, dhe mu menu se ti di që nuk u më karo me këto gjona. Në italisht, për, shkonja par, për. Jo, tu dhe mësë fëllë nëjësën që... Përgjime e kemi po, jo, zinë ku foli mësë... A pëshe menja visë për përpra, me bom ju pënu, juve menja për marë, na i shumbo Zvicër o babikë, se 1.300.000 njerës, ma shumë kena dukat e ka senat. E, a di që a këshumë bo me papunu i përmarë, brej, sa arin që shka thonë ples, na pëshurëm dukat, o, president. Ku shka pëshurëm dukat? Na i shumë konë multimilionera, po juve ju shkonë menja visë për prapë. Për, the jo, për, fjale a shonja e parë është për. Kër kush nuk gëzo me urinu në dukat, këto në ki... President, le mësëm ka për fjale, fjale për, me fjale për, anglisht, tu e një përzizje të sakta adresi e president i venit. Shqip, halo! A ka mundësi ndimin e mikut? Hajde urdhani. Kisha dosh profesorin e ndërum? Po profesori nuk e di në këtë fjallë, se me profesori nuk falni në këtë zhargon. Unë përdu me t'nimu. Fjalla, halo! Halo, shqip! Okej. Okay. Italisht! Ma dejme me këta si fëllshë në telefon. A mu përgjigj? Përgjigjo, bje për një përgjigjit sakte adresi. Okej. Okay. Fjalla, përgjigjime përfundimtare është? Po. Pronto. Pronto, bravo, përgjigja sa, bravo. Super, bravo, president. Falënderit shumë. Falënderit, je jashtëzakon shumë. Por besi më rëkullu shumë. Si shuhet rruga në ngusht, e ngusht që vjen të ngushtu, okay. E shtrume me kaldëm. Në disha është kaldëmi. Kaldëm. Othër, përgjigjime përfundimtare është rrugë ngusht. E pas sakt, president. Te pyetja rrallë, që jem shumë i sigur që kemi ditë. A dhe sholla pja nisim në kom... Fjale urtë popullore... Jepe fillimin, fjale urtë popullore thëtë. Na, me shokë shumë. Atër, përgjigje me përfundimtare, është? Në më shokë shumë. Jo, unë e vese. O, president, dy libra i kesh uta, drezi tanë, mave vur, mave president. Iku mu tu? Ngom, president. Fjallë e urtë popullore. Ku për të që i kom shkru? Po ti ke thonë vetë që i kesh shu. President, fjallë e urtë popullore, thëtë. Po? Me shokë shumë. Na, për talorimin. Na, me shokë shumë. Okej. Okay. O tërë përgjigjim përfundimtare, po, si ma zi thonë analiza dhe perceptimet po. Mija, është në me shokë shumë. Jo, me president, përgjigja e pasak, trimi mirë me shumë shokë. Po se dini që është trimi. Qo trimi? Trimi është budalë, gjithero kanë budalë, trimat, në këtë dhenin kanë budalë. A, po, që ashtu është, jemi dalista të ta. Deli, kështu si. Po. Ta s'qit një pyjtë i t'letë, se për në këshyre dhe sërtëm, vjen i nati në sërbime thonë në spidin në hashimis dhe i këkurzis. A mu drejtu dhe sërbisht është? Respekt për qitë tonë.
e bëjmë plakat për me largu synin e kesh. E di që jepi katunit, e rritë në katun. Kusho i rritë në katun? Gjo, vinim për burojes. Kjo dezinformat, kjo rren, kjo manipulim, kjo shpifi klasike. Ku ke lindë dhe president? Ti dhe që në kom lindë në votërën e qytetrimit, në votërën e emancipimit, intelektualitetit, që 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 të buroj. President, e ka majtë plakat në kalumën për me largu synin e kesh. Okej. A kom ku? Për dhe cekonda si gjithë. Atëherë, përgjigje me përfundimtare është plakët e kanë bëjt në kalumën me largu synin e keq. Kënë? Plakët e kanë bëjt në kalumën me largu synin e keq. Kënë e kanë majt, kanë majt kalumën? E kanë majt? Qa është kalumi? E kalumja. E kalumja. Po dhe në të kalumën e kanë majt me largu synin e keq. Po kënë e kanë majt, president. Kënë e kanë majt ato e di, në nuk jem kohë me të. President, përgjigje e pasak. Shnosh, Me qëndru president, që që tjera të shkojnë e vinë. Kone fundit për në fojë për bashkim komptarë. Qa është ej? Bashkim komptarë, bashkum i Shqipnin me këta. E që ka kombi? Pelejmë krejtë. Që vjen tash mi morë dy komba, mi bashku në... Pytja e fundit. Mashkulli i Kudrës. Oh. Si shuhet? Apo me thirë profesorin? Ha? Profesorin, apo me thirë? Si ndim të mikut. Tërej, dhe që ja, lidhë më zërë të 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 shumë t'i di që kur o puna për qanë e Kudrë. Po, ajtë. Profesor. Pendrojnë a pytin, më nëshë të mendru dhe pytin, a do mendru dhe pytin? Po e tash. Okej. Profesor, më noma. Më noma, fidan për shëndetje. Jeni drejt për drejt me kuizin e të premtës në DPT? Po, a që sa mirë. Presidenti tha që kërkoj ndihmën e mikut. Rëllof, presidenti... Qështë? Këto është ta? Po, këto është... Derime, presidenti tha që! Presidenti pëkërkon... Pëkërkon ndihmën e juj. Kush? Në pyten cëllën kanë gecë, ne afrumë... Po është Albin Kurti? Albini është në Turqi, është në Turqi. Alas, u këthyrën është në takime shqiptarë në Turqi. Okej. Është një fjallë e urë popullore, thët Lima dhe Rima... Lima, jo fatmi Lima, Lima dhe Rima i ka në mes... Qa ka në mes? Ti e profesor, ju dhe dhe peskejt e trotë, po. Hajë, profesor. A zhoti, e mojnë me që kome ti e kaj nërtë. Se? Se e mërpur? Pagini lime të kujtë. Vi që adin që i poshtë të një. Adin. Pse më rëpur? Pse më qëtë që i pozitja para presidenti. Pse më rëpur? Po presidenti që i t'i pozitja. Pse one? Qa, presidenti diri, tha mikun, tha ndimin i mikun, tha mikun ma ndgurtin dhe a i sa mëstofën. A di që me bo mësht... E që sa të dush po në kive që tu e shakët që... Qysh? Me bo mësht me dole shakët të qafë mërë. Hajde, president, më nësht më dëryja dhe vetë, me rujt ndimin e mikun për pytjen tjetër. O, të ditë profesori? Po, po, Lima dhe Rima kanë në mes, qka kanë? President? Po, Fidan, o të ditë profesori? Po, nëse din përgjizhjen, thuj e vetë, mëse dje letër. Po, Fidan. Folë, president. Po, shme, o ka, o zhukin, bro. 10 sekonda. Shë pa mrej poshtër. President, je i pajtimin me vazhdu përgjizhjen në miku. O të ditë profesori, mësëm demoralizo. Okej, profesor. Po, Fidan. 10 sekonda. Edhe njerë, pytja. Lima dhe Rima kanë mes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Përgjigja përfundimtare, profesor. Thuje, profesor. President, vesh pak që më nevojitet mu rekuperu, pak mu... Ska rekuperim, 10 sekunda. Më zështë e anjena mi në Google, me të zhjetis me të zhjetis. Adi që të nejemi që dhe dhe. Agim Biliu. Përgjigja, s'ki përgjigje. Përgjigja pasak, këtë vetë. Në telefonë, president. Se duhet më lidhë me tjerë. Përgjigja pasak, president. Fida nuk është të ditë, profesor, ja? Nuk është të ditë. Profesor, të ditë që të presin dërshki me kështu që po më vjekë kështi. Janojnë e telefonin se këtu i lukam. Përbjës për më dhimit. President, fanë mirë. Beso që më tu dhim, ta? Be. A di që apret? Se di s'ka. Zotë ja i në bovë. Hajnë. Mjetet me povë. Amin. President, fandirë. Falemderit shumë ishte kënaqësi me fitu këtë farë kuizi. Jesë që ki fitu, visë një pyti këtë përzizja. Ti dhe që kom fitu, ti dhe që fitoj gjitha. Ato veshte pronto e ke ditë përzizja. Që që urime, urime, urime. Pa filozofi, pa filozofi, pa filozofi, pa filozofi,
humbje zgohurime. I falendore gjithë për unifikimin, për bashkëpunimin, jam krenor. Të net me Aleksandr Fuqisin, janginizmi festu dhe humbjit, se veç që sërët i kanë ndërtuat komitet. Falendere të poplë imi doshur. Festimet mbi humbjet historike, rem, një mas një. Prezident, falendere të shumë. Falendere të dhe për fiture, dhe për gjitha. Prezident, falendere të shumë, duram urime, urime, urime. Zonë e zotri, në lidhën tonë të drejt për drejt, e kemi njërin, i tharin i dijes, promotorin më të madh të dijes, kënë tjetë përvej se kryeministri në Republikës Kosovës, zotin e Ramusha Adina. Mi mrava, kryeministri dashtër. Mi mrava, i ndërum. Mesazhi ju i person të është? Legjim, legjim dhe vetëm legjim. Dhe dije? Veç dije, veç dije, se me dija rritet. Po pra, zizka. Kryeministri dashtër? Po, fitan. Je gatë shumë me fillu kuizin? Gjithmonë, ashtu e këti një ditë njësh. Ajë që je pjetën për atë dhe? Nuk ka vdekë për kali. Përgjigja pasakt. Nuk thash vjersha, patetika, patetizma. Më falë, fitan. Ajë që je pjetën për atë dhe. Po e di, mujmë i kuptu edhe juve gjithë të tjerët që keni probleme për me namri ndëshmor. Kështu është situata, pasunia, dinamika jetës, na bojnë me harru shpesh edhe të kalumen, jo visë kalumen, po... Qa me bo, muj me kuptu, thujmë parja e... Dres njerin, parja e... Del pej bankomati. Je, parja e prish njerin. Nesë, kërmise. Që prish parja njerin, kja dëzhin format. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Po, fidan. Noti dhe nota, i kanë të përpashta. Shakom ko. Dhe të sekonda. Dje, vetëm dje, dje. Kur shfishtën? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Përzizja? Shkronja të. Qysh? Shkronja të. Shkronja të. E kanë dujat përbashta. Pasakt. Shkyqe e bërën përvesh, famonona me kafashe këtë. Për 3 sekunda e kisë fit, pytja rozës. Trego titun i librit të fundit që ke ledzu, titun edhe autori. 3 sekunda. Nëse të pëthu vizë dhja, dhja, dhja. 1, 2, 3. Përzizja? 3 sekonda. A bën ndimin e mikut? Ja, s'ka, thasht libën që ke lezu. Përgjigja e pasakt. S'palezon kryeministër. S'palezon kryeministër. Përvesh fidan qashtja. Hi s'palezon. Si shuhet pjesë e mbrëmshme zaketës? Pjesë e mbrëmshme. Po së që e këshyri, po. 2, 3, 4, 5, 6, Ugo Bosch. Jo! Jo, gjaketave tua, jo, jo, përgjigja pasat. Shëndi përvesh, unë e me t'mija që aty vazhona me... Vesh pas po vesh, bravo i kryeministër, qashtu bili në ashtu dhe si shtet jena shteti ma i varfë në Evropë, bili ju përfasën e një, dok një një mirë me teshat mira, cilët të plasëm armikun, tësha armiku që na buks kena me onër, po përfasu si tonë, na nuk i lojna në gjendit rranë ekonomike, sinestra masnestri, me na i korruptu armiku, me një kasqik, me një ka teshat. Na ja bejna 4 teshave, ka 20.000, 30.000, 40.000, 50.000 euro. Munona me kushturën shi. Munona me kushturën shi, po fidan. Ju e një adhuru si artit i kulturës, ma ke dërgu si ke ngu gjez, që është për femiris, në diasporës e t'ka. Qa gjezi? Muzikën gjez, për muzikën gjez, që ke tërgu rock and roll. A ki fjallin për gjiz? Jo, jo, gjez, muzikën gjez. Muzikën gjez. A, Allah, kjo që në gjyët. Jo, jo, për gjez, për muzikë, falëshe kryeministër, që ke ngu. Ki ke bojt pianos, dimiro pianos. Ku i bi për gjyës të daj, komplet. Ta është pësë mbaj gare me mu, në di që njeri artit dhe kulturës. Ki shi e. Opera fam shme e Verdit. Kush? Verdit, kompozitorit fam shme. Po. Një, dy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Përgjigja përfundimtare, Derbish Shaqa. Mirë ki, mirë ki. Falendarsh, përgjigja pasak, dhe pasak. Urime. E pasak, Derbish Shaqa është simboli folklorit. Njëve s'na vjen marrë me folklorin tonë. Mirë po, na vjen marrë për disa liderve cilë tentojnë me në mshqit ma francuza se francuzt. Kjo është problemi, përsa ta këtë si svitë. Shki që avan, nuk i... Bilisot dhe kësaj dite përna për cjellë kënge farsh me Dervishasis, kur të aktim Kosovë shpinën. E kush e ka këtë shpinën? E zetëm dimen. Se kuptoni ju, kërmise, i kuptoni jetën, i kuptoni dinamiken, i kuptoni luksën. Përvesh, shpidan dinamike, jeni rrëthu krejt spektri politikë në Kosovë. Vazhdojmë, duhet nga kryeministër koncentro pak të një përzizje të sakt jepi. Pasha veshën t'ju më në me shpirtjem. Nuk është mirë opinioni. Vashinat jo kam vjen, da shpedi. Me na pa opinioni me thonë kryeministër Republikës Kosovës, në këtë në gjendje me thonë një përzizje të sakt. E, nga më pak, nga më pshë.
nxarën mojshë. Qësë që pëtë nxeri. Si shuët, pëmi pasit din mimi tu dhe mirë, Burri Lopës. Pa që ta di. Hajtë. E di, në shumë lemë me nëveq. Hajtë. Tarak. Tarak. Bra, përgjizja, sakë. Kërmisë të pyjtja fundit është për ju e sotë. E fundit. Pida në teme edhe me emi të ushës. Jo, jo, stash, jo, jo, thash... Okej, thash këm kesh këtu. Pun ti në zake dhe e pabes. Nuk është qakori. Nuk është të sjëm të atë sëtuk dhe qakori. Pun, asë prishën e vlanit, pun ti në zake dhe e pabes. Definicioni tjetër, një fjale që i përfshin krejtë të dy të këshia. Pun ti në zake dhe e pabes. Përzizja, një, dy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Përgjigja pasak. Kryeministër, më ke dëshpru për sonte, ka që shri minutat e para pon për juve. Kesh ka thëmë një përgjigje për sonte. Sigurisht që jeni nga rku me qashtjen, s'po keni kohën kohën e fundit me lexu, më abditu me dijen. Jem të lexu një roman, fidat shkom kohë, jem të lexu a fërdite në shtere shfashës, pashka një tematikë këgja. Mirë. Falënderit kryeministër, jurek në atëri mirë. Falenders. Na dëshpërun patriota sonte dhe presidenti i Kërmisë, sigurisht që janë të bëu gati për samitin e Parisit, dhe janë presion të kohës, në presion të kërkesa, në presion të... në presion të kohës, shofit janë, në presion të grandit patriota, privatizimit të fundit. Zonë e zëtrinë, lidhën tonë të drejtë për drejtë, bjena aju. Aju-ja. Njeri dijes, profesor, akademik, vizionari, poet, shqiptari, matematicienti. Njeri ma inovativ, sinonimi kreativitet në këtë venë, kur shtjetë profesor Zoti Isa Mustafa. Mirëma i dardën, profesor! Zoti të brokët. Musëm nëmë. Shtëm bërë mirëma ty, pa shtëm kura, një që shtëm. Okej. Ashtë bërë shdu me full, veç vazhdo me pytje, mund sheshtë. Ta nali telefonin, musëm. Pytja e parë. Ju, profesor, ju do këni vjetë kështu, po e keni shpirt në halo 3, që ashtu ju përshunjë. A kur për më full ti për shpirt? Koncentrat, luta. Zdo më koncentru, bre qaki. Zodim Stafa, koncentrat. Unë jem të dojmë, fjallet mirë. Ani vazhdoj misë që problem është... Kryeministër. Po jem për të avon puna. Kryeministër, Zodim Stafa. Më në otë me minë qef. Zodim Stafa. Do me thonë, robi plakët, robis plakët kur vjen mosha, robi plakët kur do mbe. Ju njeni si kur njeri që... Dinë në përklabet të natës, e shionë i pirën, e shionë i nejat. Nërmën që apë do, këja moshatorë me ishme të pinë. Keni gusto për muziken e mirë, për të pukërën, për krejto. Pytja e parë për juve është kështu. La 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 la. La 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 la. Dy emra të klubeve të natës në Prishtinë, 10 sekunda. Aha. Klubeve të natës, një. Dy. Tri. Jo emrat qajtorëve, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Përgjigja ju për vendimtare? Nuk e kom këshyre emrat korone. Ti si këshyre emrat, ti imbrena. Unë e vesh kom punë me shigurima. Përgjigje pasak, Zoti Mustafa. A di që i kom rejt 2 deshoni. Kjo është përgjigje pasak. Kjo jet me menu që LDK për rajnë shumë se sërtë punë e shpëdiri në për klabe. Unë jem linë në klabe. Edhe vazhdoj me shumë në klabe. Ja, ja. Pytja radhës. Po, fedan. I shosi i qurës. Kosh? I qurës. Të e posh parashysh që mu shumë karo me po qura live kur. Ske po kur qura? Ja, edhe që nuk e kom bo njetë pe i fshatari. Ne kom këgja problem këtë punë. 10 sekunda. Një, dy... 4, 5... Apo mi thikam të dojnë, bishë kështu në sheftën e... Jo, jo, s'ka e fakt, 6, 7, 8, 9, 10. Pytja radhës, përgjigja pasakt. Shki shabat, nuk më kujtu në këta. Amor, profesor. A fidan, shuj që e kom punën shumë keq. Po du me të regu, po ma që të akrymë ku ishë. Një fjalli urë popullore thët. Na, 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 me shok shumë. Aha. Mirë. Përgjigjna me njerë. Po? Atër përgjigja përfundimtore është nënëna me shokë shumë. Jo, jo. Fjallë e urë popullore është nënëna. Ani dhe për në shumë të nuk përdu me ndryshu. Nënëna është, nuk ka aty. Okej, pasakt. Që shështë apo përgjigjën? Një pasakt, jo, trimi, mirë me shokë shumë. Qa trimi? Se kuptani. E bëm be kur betosh. Ashtë, që kjo mu betu?
e bëmbe kur thu pasha këto për një me e kom, nuk bëj të rëvi. Aha, atëherë më shumë gjemë me nuk hish. Një, po, përzidhja përndon... Përgjigjemi përfundimtar është të dodoj. Sa shpër juve është, kështu në të nësi. Përgjigja e pasak. Shki që i bënë, po të ti ku nuk përshë më dole shak. Punë t'in zake dhe pa besë. Atë përgjigjë në me njerë. Hajde. Vljoni. Vljoni. Jo, stafshë dhe thash konceptin, fjallë adekuatë... Po dhe punë t'in zake dhe pa besë. Jo, jo, sa... Jo, se kanë qëndru njerë, sa t'ju ka qëndru Albini deri në fund. Jo, unë akum qëndru une. Ti s'ke qëndru se shkove në gjirin e hashimit e pone president, ka dhimi dhe parlamentar. Krimis, zotë më s'pafa, s'kam ko, përzizja ju është? E pasakt. E pasakt. S'ki që e. Deshta bre pak me fol me ty që... S'ki sa fol me mu. Fidan, ka darbe më shumë shumë, është ka zhërtar me mu se tjede që... Si e ka i dim përzizja. Fidan e fatash një jetë mrenshme. Pjesë e mrenshme zaketës. Kravota. E mrenshme, mrenshme. Aha. 10 sekonda. Një, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Përgjigjë me përfundimtar është jeliku. Së është, pasak. Zoti Mustafa, për ju me flitet që kini aftësi në artët marciale. Ash! A po, dini karate, kini shëritin e zi. Ma shumë e vërtet. Edhe ushtrani ko paskore. Prenuë me aftësit e mija. Si shuhet sopate e vogël që përdohet në karate? A, sopate e vogël? Jo për ylla, këta yllat, sopate e vogël. Sopate e vogël, atër përgjigjë me përfundimtare, pa umenu hiq, është sakic. Profesor, sopate sakic njëjtë, sopate e vogël si përdohet në karate. Sakic tash. A ki pa to si zhvi ninja. E, nuk puna ndë... Fidan, kukër mund më shumë andru me ndimin ju. Mas i përdohet fjallë të prezidenti së dërgjë doktore Vrajgova, kësi situata ma t'luta, mës nga kërdit një ma shumë, lë dhe këja. Ah, që punë këm e pash me ty. Të na, për shumëll, ka tituj të caktun për njerës të fëqëshëm, politikan. Synonimi krejtë sojër të politikan. Nështë? Titull fisnik angles, cëllën e dekoran ose e nda në mbretnesha. Aha. Titull fisnik? Po, titull fisnik. Titull fisnik beshej që... Në me thonë që pas gjitha detunive të mija dhe aty në që i kom kalu njetë. Unë e beshej që titull fisnik është, beshej do tjetë përgjigje me përfundimtar është kryeministër. Jo, pasak kryeministër jo. Është sër. E, fitan. Profesor, pyetja e fundit edhe përfundojmë i sikasi. Lima dhe rima e kanë mesë nuk e ti të këtasit tjere i zoti Mustafa. Pashton, po që të limin edhe rimin kimi pagu mojë që të shtrejtë. Kafsha, hajtë një përzizje e përcakt. Ja, po dok në njëre që prej drum me limin. Kafsha, kafsha që gjuhet nga maca. Që gjuhet nga maca? Që gjuhet, që do me kafë maca. Përgjigja sakt është? Përgjigja sakt është qeni. Qeni macën, po maca ka një gjunë. Ajde po të ndimoj pak. Qenin? Jo, jo, qeni nuk shkon. Qeni e gjunë macën anë. Ej, po shesh, me ardhën e me të kopë ty dhe ti më kopë mu, apit din tash. Akademik, dëshprim, mi është, falimberit shumë, dëshprim, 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 dëshprim. Së po ledzoni, që është të zoti Aradinaj, ledzim, vetëm ledzim. Më keni dëshmu sonte të tretë. Falë, në kom parashysh jëm të diskutu si me pomën si me largu krejt kuizin nga e prampja. Falën berit shumë. Shemre Fidan po në... Leme si kasë, leme si kasë. Shku në marketing, këthejme më safimës dhe. Qërdo në kanale, vështjedin. Marketing. Marketing. Jemi këtë njësëve Mësafirën Përsoan, Mësafirën Përsoan të kemi Moza Kusarë, Mimoz, Minoa, Mirësejrë dhe emision. Minoa, ma Mirësejrë gjitha, Fitan. Pëspëdia me të ruj, kështu edhe këza do pare, mas vendimit ose vendimit të gjikatës, ka shkja pa disë që jak një barë dhe janë gjinit për shpifje. Mundesh me muru, po në kështë për punën e pareve, po urimi do të marrë... Unë e morë në tiro një rëmin aspektin e parë, lëzikës që lëzikot të na. Për punën e drejtsis edhe punën e këthimit besimit një farë mënyre për fjallin e thënë, mbajtjes për gjithsis. Kjo daton prej kohës fushatës për zgjedhjet lokale në Gjakovë, në raundin e dytë në balotazh, kur ardhi janë gjinin në mënyrë të pa kontrolume, do me thonë ka fillu ciklin e shpifjeve vazhdimësi, ndaj performances time si kryetare, duke e përfshi këtu edhe emrin e bashortit tim, duke shpif komplet për vendime kinse unë i këmbo favore bashortit dhe dhe përshprëndësim. A i s'ka pas të baj asgja me punën në sëvëmëtarin e komunës. Ma ndej për kullën e Suleman Vokshit që sot e kësaj dite unë ndihem me të vërtet jam shumë
e idhënume një farë mënyre edhe në procesin, po edhe në qeverinë e Kosovës, që është prej vitit 2014, prej kur ka qenë Ministër Memli Krasniqi i Kulturës, pastaj kujtim Shola, edhe tash kujtim Gashin, nuk e kam bërë zgjidhje në shpërnsimit të kullës Suleman Vokshit, edhe pse mandej në vitin 2016 e patë marë komuna për sipër, për rëndësin që e ka jo kullë, për personalitetin, për derisa devijimi që ka ardhë prej ardhjangjimit dhe strukturave të aliancës në Gjakovë është lidhë me pronën e babes aqve edhe fëmive të aqve të babes që i kanë atot për 200 e sa vite, dhe me thonë nja 2-300 metra lartë për i kullës, se kinë se krejtë këtë ndikimon e përbëjt se përdu me ndërtu në afërsit kullës. Duke e lonë anë ashtë kërë një fakt të për transition, që si kur ta kësha pasu në acionim, e kësha kry, sa kom qenë kryetare, nuk kësha prit mundru mandati për më ardhë, po është keqë kur dikusht peshon me atë peshore në vetë, se Ardiani është mësu personalisht, në fakt, kur ka qenë minister, ka bu shpronësime, i ka dhonë dajes vetë, që i akon përmend disa herë, edhe akon thonë, edhe kema pas proces, kemi pas ngrit pa di, ofër vorit Magjar Pashës në Gjakovi, ka dhonë pronë, ka ndru pronën publike, preferencë dajes. Prap tash, kur ka bu ndërtimet, Lumit Krenat, shtratë Lumit ka bu prap me njëherë, mujtë e parë qeverisës ti, kënëse përshetitore të qytetit a e bën prap në afërsi dajes, dhe me thonë, na nuk jemi njëjtë. Edhe nëse dikush matë mu, me atë që ka ajtë synon për veti e ka shumë gabim. Edhe për këto... Po të thusë që ju ka matë Ardiani me mendësinë e veprimit të ti edhe të akës? Absolutisht, që ajo është mendësi e tëne. Dhe me thonë, nëse ekipu shtetin kimish për të bërë për veti, unë nuk e kom përdorë. Nuk ka një send vetëm që dikush mundet me thonë, Mimoza, ti sa ki qenë kryetari, shto e ki bo për familjen tënde, për njerës të tu i kishti qëtatë të të mpunë, ose ki pas ti qëta familjarë. Për mu, qashtja e nepotizmit është shumë e qartë dhe e mbyllme. Nuk është qashtje që ase aplikon, ase mundohësh me shtyj. Kom qenë edhe Ministrë Tregtisë dhe Industrisë. Unë jam që kemi moza si para politikës, si gjatë politikës, si mas politikës do t'jeme njëjta në raport me vendimarjen dhe parimet. Edhe tash kur ato më cenohen, në veçan ti që ka shumë më ka prek, tash në ndërko, pasi unë pa di në kom bo me njëherë. Edhe akum të rejkë vretjen, edhe kom thonë edhe në emision, ki kujdes që ka po fletë, se kom e të pa di. Për e madhe, pa ditëm qashtu ashtë, të në din, vërëvërë, s'kilon gjo pa bo, dhe din janë gjana shumë të ullta për një njeri që synon me qeveris, me një komunë si që është Gjakova. Në ndërko tash, kur i kanë avancu planet, tash ata për me ndërtu, me të vërtet, ofër kullës, edhe me bastardu, edhe Lumin Krena, edhe Bregun e Lumit Krena, edhe krejt hapsiren për rreth, që në fakt aty është një pasuri trashigimis kulturore dhe historike Gjakovës, me shkollën e Pashë Qipe, me kullën e Suleman Vokshit, me kullën Ali Pashë Drenit, me vorin e Magjar Pashës, me gjitha që i të bastardohen sarë që alianca qeverisë Gjakovën. Kur krejt kjo, ka ardhë në shprehe, qohet para mujin mars, kur ka qenë për votim, se ka ndosh me prish vendimin që na e kemi marë në asambleje, do më thonë për shpallet interesit veçantë hapsires, edhe bën një video, për cilin kam i pas padinë e radhes, e sponsorizon me pare të komunës, në cilin i përmend prindin tem, agja lartë, me thonë babën edhe agja, asë njoni kur njëtën e vetë, asë kanë bo punë me biznes, asë me prona, asë ajo prona është e djegë, me kom përmend edhe njerë në emision të ju, do me thonë është djegë shpia e të në gjyshi tem, prej kohës luftës edhe enda është qashtu, plac. Do me thonë nuk ka pas, aty në qendrë, në zemër Gjakovës, aty kam pas. Une nuk kam fajt ashtë që baba jeme dhe ashtë të mi kanë linë në qendrë Gjakovës. Do me thonë nëse une duna mi kërku dikujt falje, pse e kam pronën aty, atëhere e gabim shumë të madhe bojnë. Por kjo, si pa di, ka shku për me të regu që nëse flet diçka për mu, edhe mundohësh me mandot pas tërtin vendimarje, une mu i me gabu, une gabimet e mija me siguri që i kom bo dhe kom i bo, por jo keq përdorime, se me bo gabim, ose mësë me marrë një vendim drejt, edhe me keq përdorje në dy gjana shumë të ndryshme. Edhe gjykata ka vendosë që kreta të qka i ka furë për bashkëshortin tim, jenë shpifje, përderi sa për këtë pjesën e dytë, për shpërnsimet edhe kullën e Suleman Vokshit, e kalonë si të hapun se kjo ka mendu që interesi publik, do me thonë me rrit parën publike, përderi sa deklarata e ti thot, ti e ki ngarku shtetarët e komunës Gjakovës me shpërnsime veç për pronën tonë dhe diqka. Në fakt, asë një cent nuk o pagu për shpërnsime, o bovlerësimi. Edhe në ndërko ka orë dhe një vendimi Ministrisë Kulturës, që vendimi që ne i kemi marë në vitin 2016 është i drejt, edhe i tërhiqet vrejtja Komunës Gjakovës mos me shfuqizu atë vendim. Dhe më thonë me e këthy si ka qenë sa ta e kanë shfuqizu tash në mars. Si zone veçantë. Si zone veçantë. E kanë shfuqizu vendimin. E kanë shfuqizu në mars, por i ka orë dhe prej Mapëllës, edhe prej Ministrisë Kulturës, Komunës Gjakovës vrejtja, e cila vrejtje nëse nuk realizot shkon gjykatë. Dhe më thonë, nëse Asambleja Komunale Gjakovës nuk e këthen vendimin që ka qenë i marun në kohën e qeverisës time, që kjo pjesë është zone veçantë, atëhere
shkon në gjykatë. Ne njëjtë edhe për këtë çështje synojmë që edhe rrugë penale, domethënë edhe në kallëzimin penal. Po para më prap padi ndaj ardhi anxhinit. Padi në fakt kallëzim penal, vetëm e ka proceduar deg alternatives në gjakov. Se kjo është shkelje drejt për drejt, kjo tash është me vedije. E përmendet të vetën që e ka bërë një video, thatë që nuk i marr alo me vetën. Po ka bërë video, i ka përmend, ka bërë video sponsorizues. Në fakt e ka bërë si fushat, propagandë, në cilën thotë që vendimi që ne po shtymë është vetëm për këto prona dhe e qet, domethënë ka shumë shkelje aty se e qet letrën, domethënë pronën, parcelën kadastrale i përmend emrat e babës edhe aqëve të mi, tre prej tyne kanë vdek, një është smut, do më thonë ka pas në ndërko operacion në kokë tash, mas i krejt kjo ka ndodhë, kështu që ati vetëm po, a i vetëm po hene po sharon me sulme të vazhdushme në njerës cilë të kur njetën e tyne, se tash unë po flasë, Kosova vendi vogël se Lemo Gjakova, krejt Gjakova i njëgjë kush janë, print edhe agja, do më thonë baba jeme edhe agjët e me, edhe so kanë ata interesa, ose so kanë bondë njerë njetën e tyne interesa në fushat biznesit, ose printe, me reziku ose me synu na me një objekt trashëgimis historike e kulturore të niveli që le më vokshit me qitu në interes të familjes, pse kur për para e kombo, do më thonë për me bo një krim të qasaj natyre, ose me shtu një interes të qasaj natyre, ti dësh me pas një precedena, është ashtu. Dësh me tregu që ti në se cilin rast, kur ki pas mundësi e ki shfrytzu për interes personal, ki bo këto familjes, ato, ja ki marë, themi, kushtimisht, unë kom fëmijë të agjës, ose të hallës, ose tjera, po, ha dhe leti gjenë ku janë ata sot, ku punojnë, a janë në për institucione publike, që shpikan këta tjertë, dhëndure, halla, bajanake, dhe edhe vjehërit në punë i kanë shti, ha dhe leti gjenë të metë ku janë, po nuk ka, për andaj kur s'ka, duhet me shpif, e për me shpif, do shmi qitë në standardin edhe nivelin që që ki bo vetë, se ndryshe nuk din, edhe mandi vazhdojnë, po, tash për këto shpifje, unë e kom kështu shumë thjesht, shumë pasër, apo donë, po, unë komandant lëk edhe forcë, kur s'ko mushtu? Kur? Sa e më politikë 10 vite, une jo mundu të vetë minësend me pasë me politikë, në kuptimin si që bëhet politika me ligje, me projekt ligje, edhe me vendimet gjykatave. Edhe tash, në për gjykata dhe mu në padisin, gjatë gjithë kohës, është po e njëta strukturë që më padit mu, po nuk ka problem. Sa e që dojnë gjykatë, takohemi. Me forcë dhe me dhune, me kërsnime nuk e bëj, por drejtsin gjithmonë kom i ndjek. E kjo është një, për mu ka qenë një fitore morale, mbi të gjitha, kom e apelu, do me thonë, ato pare që i përmende në fillim, nuk... Në fash në ironinë e funksionimit dhe lëzikës. Po, kom e apelu vendimin për arsuj se duhet edhe për këtë pjesën tjetër, sa e është dalë në emision edhe ka thonë, në emision në fakt është vendimi edhe në vendim gjykatës shkruun, që i ki dhonë leje vetit. Kujti kom dhonë në leje? Në fund ditës, ata njerës nëse dikush merë leje për token e vetë, në qa kom, si kujna, si kom dojnë leje vetit, si kom dojnë leje bashortit, si kom dojnë leje babes ose agjëve të me, qka është, që është mundesh me thonë ti këtë dojnë leje vetit, leje qytetarë të Gjakovës marin kur të vinë në komunë, për ndërtesa në objektet e veta si pas planeve urbanistike, cilat shkelje jënë bo, së mundesh me thonë, a për deri saj, për menda, shkeljet e natyres, në kohë të aleancës në Gjakovi e në legalizu objekte cilat jenë ndërtu në pronë publike, adin e ekstremi ekstremeve, në do më thonë në kohën e Palekës, qeverisë Palekaj, është legalizu objekti cili jenë ndërtu në pronë publike, tek mandej o bo objekt shumë katëshën qender, kur ka fillu i pari, mandej tjerat me radhe, e mësë flasë për me radhe dhe me radhe pas të shkegje. A karën si, a është kënë i parlemrim për me pasë përësi për fjallë dhe në publike, me 1.000, 3.000, 3.000 euro denima, po duhet më rritë këto denime, këto kvota, ka shë njerëzë, se pak tënë, mundet me ka një fitore morale në publik, një këthimin i identitetit caktun, po dami nuk për i kuperot. Se mandej pra vazhdojt me këto, se ti mundesh me sëmund si bata caktun, me më fushat, edhe mandej disë që me pagu 2.000 euro, nëse fiton e edhim që ka fiton, a duhet me qenë një shifër një mrena kodit penal, me qenë një shifër e caktume, si denim për shpifje. Kjo është me kodin civil. Mundet mu rishiku, por atëre mundet edhe mu kesh përdojnë, një farë mënyre, nuk e di. Po qka mu, po dhe me thonë, qka është shumë e rëndësishme, është rëndësishme që lanë civilit shpifjes edhe të gënjeshtrave publike, kështu natyresht që me u precedu edhe me u publiku ma shumë. Jemi në kriz morale krejt shteti, krejt vendi, edhe tash edhe nëse une nuk kom dyshim që sot institucione ki njerës që punojnë mirë. Sinqerisht po flasë, do më tonë njerës, ose shërbys civil, ose të ndrun politik. Po marë parasysh pozicioneve politike, pozit, une besoj që ka njerës që ja dojnë të mire në këti vendi. Munden me qenë ma pak, ose munden me s'me pas orientim të drejt, po ka. Po tash, kur o kryu që kjo atmosferë, e gënjeshtrave të vazhdushme, shpifje të vazhdushme, mo besimi e është hup të gjithë. Tash, vendimi që u publiku dje, që ende nuk e ko marrë, dhe me thonë, kopjen prej gjykatës, se kje a i vështë si duket ka dalë në gjykatë dhe mandej drejtësia në Kosove ka marrë dhe ka publiku, është vendimi cili jep një farë
argumenti pse njerëz duhet me vazhdu me besu në drejtësi edhe duhet me vazhdu me e kërku drejtësinë, edhe pse mundet me u vënë ose mundet me pas probleme, po na duhet me insistu se sistemi i drejtësisë është shtyllë së cilës shoqëni. Edhe në momentin kur kthehet çaj besim, gradualisht kthehet besimi edhe në institucione. Sot nuk i besim në institucione, se kish përdorimet e vazhdueshme që bëhen, mandej nuk po gjykohen edhe në kodit penal. Domethënë korrupsioni, privilegjet, kish përdorimi i pozitës zyrtare të tjera të tjera. Duhet gradualisht, unë po them, si figurë publike, një pozitivitet e ka vendimi i djeshëm, që jep argumente njerëzve të tjesh, më thonë që, okej, okay, nëse ka shpifje, se tash gjithkush mundet mu balafaqu me situata tila, shtyje kërkimin për drejtësi, nëse beson që tu ka bu pa drejtësi, edhe vazhdoje me besu që dikur drejtësia del. Tjetra është që tu, si e përmende Dami, Dami buhet natyrisht që është i matë, për arsye se është në fushat, edhe ti nuk e di se cili është ndikimi te votuesit, si thonë që edhe kjo është si krejtjert, apo në fundites. Po kjo është edhe lufta një pjesë e spektrit politik, kundre, mi bë të njëjtë të zgjidhet edhe me ndryshim. Po kundrejt faktit që ti mundohesh me punu dhe angazhohesh maksimalisht edhe asnjë fakt real nuk është që tregon për shembull se si kryetare komunes kom përfitu ose kom ndru ose shumë e thjesht, po e përmenda njerë, Kosova është vend i vogël. A mundet me thonë dikush që pasuria Mimoza Kosari Lirës është ndru prej kur ka qenë ministre, ose prej kur është bo kryetare. Për të kundër të një kinë njerës që sot janë isi dhe të rëgojnë edhe i shumë fishojnë vlerat e familjarve, kinë se për të arsye tu miliona që i kanë bësua kanë qenë pushtet, po na nuk jeme krejt njejtë. Do me thonë, këtu është ajo që bëhet dallimi, se unë e besojnë punën që e bëj. Nuk e bëj veç, hajde se me thonë se jëmë që tu se pa politik nuk kom jetë. Në fakt, jetën e kom shumë atë mirë pa politik, por besoj që duhet se cili njeri që e ka mundësin, dijen edhe guximin me i hy vendimarjes politike në mënyrë që vendi nesër me qenë një pikë matë mirë. Se cili ka diçka mirë bojmë për vendin, kërkush nuk kemi pas shkopin magjik, asë kemi mi bojmë rekulli, nuk kanë mendodhë, nuk mujnë mendodhë, s'kanë dodhë kërku. Po ndryshimin të pakte në ato hapsina ku ka mundësi. Duhet ndryshimi me fillu, me u bo dhe me besu në ndryshim. Që ajo është tepër, tepër e rëndësishme. Mimoz, për këthejme të nxarit të kryesore politike që kemi. Mas pas Parisit, Berlinit, u shet, u propagandu që i vdis nana ide se presidenti thasi për korizim dhe shkëmbim të teritorëve, tash me një, me të parën së të ti mujtë që vjen, me një prill, pritet samiti i Parisit. Po ndodhë, diçka e papritën. Paralajmërimet po vinë nga partnerët e koalicionit që ekzistojnë zgjasat mos më shku në samitin e Parisit. Ismail Arsë së parprom, zoti Vesel deklaroi se nuk do të shkojmë në Paris në qoftë se nuk arrijet një konsensus ose një bashkëveprim i kërkesave pozitë opozitë. Çka do të thonë ky paralajmërim përderisa pi partnerëve u parashit suksesi më i madh i Kosovës pas luftës në samitin e Berlinit. Jo, nuk ka qenë sukses, ajo është po, do të thonë ajo vetëm jo kanë ardhur në shprehje në samitin e Berlinit dallimet që i kanë mes veti. Zoti Veseli ka qendosh vetëm me vazhdu edhe deklaratën e vet edhe me thonë se nuk shkojmë pari se nuk kemi pajtueshmëri, po edhe nuk vazhdojmë më qeveris kështu se nuk kemi pajtueshmëri si partner koalicionit. Do me thonë, kritën vete, kjo e tregon si situatë, si rjedh, e tregon që nuk ka mundësi Kosova më qeveris nga kjo strukturë politike. Nuk ka nevojë më mendoj asgjë tjetër në Kosovë për me e kuptu nga këto. Edhe aq më pak që s'kemi nevojë më edhe ndërkombëtarisht me u turpnu edhe një herë në skenat që munden me ndodhë në Paris, mbas skenave që i pam që ndodhen në Berlin. Nuk mundemi na me pas paqe ose mirë kuptim në raportet ose në dialogun me Serbinë, ku s'kemi paqe edhe mirë kuptim mes vete. Edhe sa ka deviju situata, është me të vërtet për keqardje dhe turpë, nëse çdo ditë kemi paraftyrës. Në më thonë, çdo ditë kemi sharjet fyrjet, nga cmimet, ta që kemi një sfit tjetër. Zoti Veseli filloj me partinë e vetë, filloj me shkarkimet ministrave me akt akuzë. Tash atë kanë me përcjellë të njëjtë edhe partner tjerë koalicionit? Tajtën jo, të onën tajtën do një ka kua, da i tha jo, tha se ne e tha marëm, e mbrojmë edhe pushtetut në Republikës Kosovës, se për neve është i pafajshëm, deri në momentin kur ka vendim gazikot. Nëse ki parim qeverisës, edhe nëse qeveria është organi ekzekutivit vendit, parimi duhet me qeni njëjtë për të gjithë. Edhe nuk munden me dorë... A këja po thonë që kjo është pozicion i partnerit koalicionit, kjo është strategi politike të tyre, nuk është politik qeveritare. Jo, absolut, shumë është e rëndësishme, se s'mundesh mi relativizu ti qashtjen e drejtësis deri në atë mas, sa me pas njerëz me akt akuz për keq përdorim pozite zyrtare, jo për diçka tjetër, për keq përdorim pozite zyrtare, edhe me thonë që ajo është qashtje e partnerit. Jo, më falë, nëse ti ki kriter kryesor, luftimin e korupcionit, krimit organizum, rendin edhe ligjin, s'mundesh ti me atë retorik, me mbajt edhe njerëz që kanë akt akuza për korupcionit, keq përdorim pozite zyrtare në pushtet. Qësh mundesh mi pas të dyja? Po i merë ti krejt ata që kish përdorin, si mi marë hajnë atë mirujt banken. A shkon kjo logik, nuk shkon.
Nuk kiti mundësi për me qunë njerë cilë kanë bosh kelje edhe devijimet asaj natyre, po këtu fajnë shumë e ka edhe gjysoria dhe prokuroria në Kosovë. Për arsye se nuk ka vendim të mirëfillt që e ka marë për korupcionin e nivelit nalt, e cili mundet me thonë e tash po pëndim se kjo është e vërtet. Për deri sa, ki fjallë, them anekdota, komunikimet vazhdushmet njerëzve që i tregojnë sa duhet mi dhonë pare për tendere të tjera të tjera, ato njerëzit po i folin kështu rrugve. Edhe tash, nëse kemi qasi sistemit, policisë dhe prokurorisë, që s'është në gjendje, as me jep dëshmi për kvalitetin e punëve të dobta, as me jep dëshmi ose me mbledh dëshmi për pasurimin enorm të njerëzve cilë tjetojnë si me qenë milionerat lindjes ofërt ose të mesme këtu, edhe në anën tjetër punojnë në një vend ku tonë e dim sa i marrin rrogat edhe ku pasuria ose rroga kur të vjen me shiret, kështu dihet sakt sa është. Edhe tash kur këto po ndodhin këto anomalitete po të ndodhin brenda një mandati qeverisës, këtu me të vërtetë diçka absolute është si, që në esencë është gabim. Çfarë dosh të më bësh, çfarë dosh të më bësh me këtë vendim veprim zoti Veseli, sfidoj zotin Aradina e pranimit fundit për prishjet koalicionit apo mundësia një marrëveshje të caktuar për rotacion ndërmjet koalicionit pan. Jo, unë mendoj që i ka bëgë gjitha ka pak e mbi po ma e rëndësishmja për njerës, për shkretar të Republikës Kosovës, që ka dalë ka një tull për heket këti murit të koalicionit, a edhin, edhe tash kur heket një gurë këtu, një gurë këtu, një gurë këtu, dikur rëzohet. E shë një këta si veprim politik, apo jo, unë, një diska parimore që PDK-ja po do me bosë? Ka shumë probleme, me besu që zëti Veseli sot po vendos mu bo parimor për njëherë, nuk është ti që është me nxesë dhe sot kom vendos pisodit të tutje mu bo parimor. Duhet ko gja një proces, me kalu ose mu dëshmu, për me tregu që parimore për dëkëja do të më shku në pozit, kështu të garantume, për me kuptu edhe me reflektu në krejt vendimarin e rëthonat edhe korupcionin edhe krejt problemet që i ka Kosova sot. Së mundet, nëse kanë qenë matë sofistikum se të aliancës sot që pibojnë shumë matë hapun, ajo është mabe tjetër, por se s'kam pas, ajo është pa. Është pa prej ndikimeve në borde, prej ndikimeve në vendimarje, prej projekteve të mëdhat, vendit, prej bashkërendimit të aktiviteteve edhe në qëtë koalicion. Dhe me thonë, kjo mundet me thonë që pisfidon publikisht edhe është një retorikë shumë një mirë. A përshëni këto si sfidë ndaj zotit Haradinaj, apo si veprim politik? Po jo, është sfidë, po të njoftë zotin Haradinaj prej vendimeve deri tashme, nuk po besoj që fort ja prish gjumin ati. Dhe me thonë, zotit Haradinaj është kjo qeveri se cilë ndit si me qene fundit e ti. Ajo po vrejet në se cilin vendim që e merë, është që shumë e thjesht që aj i merë vendimet si me mendu ose me besu që nesër mos ka me qenë kryeministër. Se deri në fund është ty e keq përdor pozitën e vetë, bashkë me krejt tjertë, bashkë me edhe partnerët të PDK-s, Nismës, kush ka, KR-ja, tjertë, kush është pjesë e shti koalicion, njën të bu, se cilin vendim që e kanë vetëm për interesa, dhe më thonë, në qatë farë oborin e vetë shpis, partis, që dje, par dje kur ishin vendimet e bordit, para mendoj që veria miraton bordet ndërmarjeve, nuk i publikon emrat. Nuk i publikon emrat, kur janisin me dalë prej medjave emrat, dalin asamblejës të aliancës që e mendoj që farë logikë është, para mendoj që farë qeverisje të abim. Ti sjellin njerës që nuk kanë qenë politikisht sukseshëm për me fitu një ulse, o qoftë në asamblej komunale ose në deputetit, ulse në deputetit, se këta veti manipulojnë listat pre filimit, brenda lojt ndodhë vjedhja në përparti politike shumicën e rasteve, e mande i shpërblejnë me pozita për menagjim të pares publike dhe ndërmarjeve publike. Atin absurdi absurdeve, dhe me thonë, shkelje mas shkelje demokracisë, e para shkelje demokracisë kur janisin një mohojnë drejten për muzgjedhën shumit, se vendosin kretë të partisë kush shkanë nëse kush nuk shkanë për deputet, mandej, hajde se për ju marim e të mirë, tash ju bojmë prap edhe njëherë, atëherë ju japim mundësin juve për me qeverisë ose me shku, për tash e keni edhe ma mirë, se tash i keni durët në pare dhe në qeverisjet të ndërmarje publike. Ashtë i qojnë anën tjetë ndërmarje publike, për kretë ndërmarjeve 3-4 në kanë metë profitabile, prej 18 ose 17 sa janë, në nivelli qëndror, plus edhe shto 3-4 është veç qashtje kohës, dhe sa t'ju del ujë qëto. A i lanë që nëatë PDK-ja me një vendim të tilë, për largim. A garanton kësë që PDK-ja definitivisht është zhvesh nga nepotizmi, korupcioni, tenderomania? Na munde me PDK-në... Si e spjegoni pikrështë vendim e zotit Veseli, mi mosë? Jo, a i është shumë vendim, a i ka thonë, duqysh, në eufori, në atë farë konventën e tyre ku zgjodh kryetar me 100% që sinqeresht është me të vërtet unë isha brengos ose të pak të isha mundu me bu pak ma të letë këto. Unë nuk e di, veç në Korejnë e Veriut edhe në Kosovë në PDK në këtë rast ndodh me 100% me fitu një kryetar i partisë. A sugjet as edhe një njeri vetëm në partin ku edhe këta jënë rejme karika, në partin ku edhe këta kanë pas probleme jo krahi thacit, krahi veselit, mës bebele abstenime pas. Po krejt 100% jënë siguru që votat i merë kryetari partisë, edhe tash kë
me atë egzaltim të fitores, del edhe bën një kësi vendimi, edhe mandej atë fillon me zbatu, po në anën tjetër, a din sa fail do të me i për me pas, po këtë nuk mujna ta mi bo. Nuk ka sistem vetë regulus PDK-ja, për me të regu që është pastru. PDK-n duhet vota qytetarve me qitë në pozit, edhe mandej mundëm ju thonë, okej, okay, tash në pozit, bëni reflektimin e mbrendshëm, edhe mundoni me nxirë ose me na tregu pse edhe në çfarë mënyre ju doni mandej me vazhdu me u reformu, nëse doni mu reformu, nëse ka çfarë do hapsinë mu reformu. Po me vendimet të kësaj natyre kjo populizëm edhe të bogati për zgjedhje. Përderi sa, a ki pasi po i ndajnë këto temat e zgjedhjeve. Më thonë, Haradina e manë, ato unë jëmë burë, foli një herë, e maj fjallën, edhe shkej pare sa të mundet. PDK-ja u mundu një herë me hinë këtë temat e kauzat e patriotizmë, dhe njësën më shtyrë me zveti, më ndenë njësën me tribunal, edhe ajo komplet ke për qashtje të fushatës. Po, të konzorën këto si tema edhe, populiste, para përgaditje? Absolutisht, absolutisht. Kur gjë tjetër, së s'ki, dhe në realitet nuk o ty të funksionu, kur gjë, vendimi, para me ndo ku vendim, ledhe të mërkuren, edhe nuk e voton asë ti projekt leqë. Të s'ka kërëm. E tash, qësh mundesh mi arsitu ti ato? Qësh mundesh me thonë ti jeshtet funksional e ajo kryetari kuvendit, partneri kryesor i koalicionit në qeveri, e ka mundësin me qeveris, po qeveris, po folë si opozit. Jo, zotni, a i ki marë mandatin, krye punën që i ki marë. Mësë më thuj tash, hajde edhe një, hajde edhe një, hajde edhe një. Jo, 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 se neve po na shkon, 20 vjetë u bon prej mbas luftës, jeta po shkon. 19 vjetë të fundit e mbanë për gjithësim për DK-ja për krejt që ka ka ndodhë në Kosovë, në shumë të në rasteve. Është konstante e vazhdushme në qeveri. Edhe tash ti me shkarkim një ministrit dhe një zavens ministrit dhe një këshiltari, dënë mula, jo, absolut, nuk ndodhë. Nëse dënë me kalzu që pëdën din me qeveri, se dënë me funksionu në shteti, regulloj seancat, në seance kemi pa. Unë e du mu vlerësu për punën që e kom bo, sa kom qenë pozit. Sot, a jem opozit, a jem ty fol. Qka do muj me fol që tu, të ti në studio, dhe me tregu, unë e bëj këto, unë e bëj këto, unë e bëj këto, po nuk e kom ekzekutivin për mi bo. A mundesh me më gjyku në basta saj qka kom bo kur kom qenë kryetare, qka kom bo kur kom qenë ministrë tregtis. Për ato mundesh me thonë, okej, okay, e ki pas shansen qka ki bo. E atëherë e bojmë debat, unë e tregoj qka kom bo. Edhe tash, kadri veselis mundet me na thonë eve, jo kom i bo une, jo une du mi luftu korupcioni. Tregoj qka e ty bo që tash. Që tash jenë, jo i ministrinë e drejtësis e ka. Ministrinë e drejtësis e ka të vetin. Ministrinë e drejtësis e qeveris, është kryetari kuvendit, e ka ministrinë e shëndetsis, e ka ministrinë e integrimeve, e ka dikastert kryesor, edhe vjen a thotë që tash ai kur bëhet kryeministër ka mi bëj. Jo, çka po të pengon Ramush Haradina që tash për mi bëti drejtësinë? Nëse do të pengu dile trego. Nëse don vendin ton. Nëse s'po mundesh me to, çu vendin zgjedhje. Se cilën herë veç kalkulime politike, veç kalkulime politike në shpenzim të njerëzve dhe të parave publike, e mandi ju valla tash edhe një shans. Po më vjen keq shumë, po si mënyrë të paktën, unë nuk e shoh që dikush më e blen këtë vullnet, në thojza, po them, të PDK-s për mu reformu. A mi mos është qësu se është edhe paralajmimet për samitin e Parisit. Që kanë qofë si mirë në vedim t'ilë, se këta po thojnë një farforme që kretë jo s'ka me ndohë bojkotot samiti Parisit, jo për qashtë e parimore, jo për qashtë e strategjike, po për shkak mungesës e konsolidimit të spektrit politik në Kosovë, mungesës një bashkëveprimit të ideve, detyrave, edhe vizionit për fillimin e bisedimeve me Serbinë. Më mfaj këtu potentohet me u shpërndarë të gjithë spektri politik, jo. E jo vetëm të qeveria, që shka nga deri tash, ka onë është detyre e onës, ne kemi qeverinë. Kure bën një iniciativë që ndërton në temele shumë dopta, natyrisht që edhe struktura për mi ka me qenë shumë e dopt. Aspekti inxhinierik, aspekti politik është i njëjtë. Kjo qeveri o ndërtu pa parime, ose në parime te për dopta, ose të pa rëndësishme, pa marë parasysh interesin publik. Tash, kur e kam bo qeverin, këta në marë vesh, që dialogu i mbet presidentit, që shtu, të po thonë, o pa, mandi, ka reflektu ajo, që po e di për mrenda, por ka reflektu, që për dialog është presidenti, ekzekutivin e marin këta dhe i dojnë ato farë vilajetet e veta dhe fillojnë se cili e qënë pare në partit vetë, edhe kaqë. E tash ju ka këthi bumeran krejt, edhe tash po e shojnë që s'po bëjka me jesë, kështu po naturisht që nuk këtë heqet shteti me bajraktar lëk edhe me budalakina cilat e kam parasysh veç interesin individual tëne. Edhe normal që kemi pas marrë në këtë pikë. E para shkeli është bojë që këtu është bastardu edhe rezoluta kuvendit edhe ligje dhe kushtetuta Kosovës. Ka qenë shumë e qartë kush miret me dialog. Qeveria, gjithmonë është marrë qeveria me dialog, për ashtu se i ka kompetentat ekzekutive edhe vendimet e dialogut ka mundësi me i implementu me njëherë. Anulimi samitit Parisit, a dëmton Kosovën? Edhe interesa strategjike, edhe se dalë, nëse fillim të një strukturë politike, absolutisht po. Nuk ka me pas asni përfitim, ose asni konkluz pozitive, nëse kjo kost politike shkonë në Pariz, edhe flet me ato qëfar po flasin në Kosovë, ose si që kam folin në Berlin. Kush mundet me prit që mundet me pas në një rezultat konkret në Pariz, kur ta njerës të njejtë? Einstein i ka thonë,
nuk mundesh me prit rezultate ndryshe me bo punë të njëjta, ose ka thonë budallë është ai kur pret rezultate ndryshe i bo veprimet e njëjta. Dhe këta nuk mujmë na me bo veprimet e njëjta me prit tash Parisi ka mendot. Çka ka mendot në Paris kur gjo? Së mundet me ndot në Paris kur gjo ndryshe kur janë njerëz të njëjtë. Inputin e kitë njëjtë, këta janë qatat njëjtit. Po të sa me rëndësi si ndodhi samiti i Parisit? Me që ta njerëz, absolutisht nuk ka ndryshim. Ndryshimi do të mendë, në Kosova do të sa ma parë më shku në zgjedhje. Kjo është e fundit, do me thonë që kemi mri pika ma e fundit që Kosova na herë ka qenë është tash, me këta njerëz. Edhe si e tilë, kjo duhet automatikisht, do me thonë, na duhet me pas një ndryshim në qeverisje komplet, në koncept qeverisës, në mënyrën se si i trajtojnë prioritetet e vendit, për ashtu se me këta nuk shkohet. Kemë këthi prapë të emocionit të tërzimi qeverisë, po du më nëjlë të një temi ona pi, kauzave kryesore që kemi pas mas të i koalicionit, pa në ka shenë liberalizimi vizave. Para një muje, diska dul kryeministri Haradinaj, konferencë janë zakonshme, në uroj për vizat, tha vjerës... Për herën e nonta, dvejta. Qashtu diska, tha vizat, tha e në vjerës, këm fol me ministrin punët në rëndshme Gjerman, më ka garantu, kemi fol, është lëbusi jo në kryesor, u kry kjo pun vjerës, urime, dur konferencë janë zakonshme, i pa më statusat e zyjtarve të AKS, Oheros, Këndërbe, falimderit, plasni, ato, këto. Dole kretin kundërta në mbledhin që patën këshilli ministrave të BE-s, dole kundërta, lërës që s'patën shtytje ose deklarat pozitive, nuk e pa me dhe rolin qas pozitiv, zotja Haradinaj që shfol ke për ministrin, le kemi kuptu që një farforme, është ka e këshillon edhe ministrin, në punët në nëshme kërë ministri Haradinaj, kanë raporte për tej, bilaterale, politikan me politikan, dole kretin kundërta. Është për njëti njëri që ka thonë që kulbona kryeministë për 90 ditë vjen liberalizimi vizave. Edhe për i këthena thonjës ma hershme për Einsteinin, nëse pret ti për i njerëzve të njëjtë me pas rezultat ndryshe, në asjena mirë. Atëherë nuk mundet, nuk është më bëfasu, unë jem ma e piklume për ato që ka njerëz të thjeshtë Kosovës që në të u balafaquj qdo ditë. Ajo është mjerimi ma i madhë që është në ndohë, se kënë njeri nuk pekat qartë, që ka fillu me u bo ofendus me qashtjen e urimeve për liberalizim ose që për shfar dësha i uron Kosovës. Kosova urimin e vetën mundet mi marë kur kjo qeveri bjen. Vetëm që atëherë na mujë mi thonë urime Kosovë dhe ka me qene një hershëm. Edhe me vrejtjen tjetër që Kosovë mos shpresoj që dikush ka me ardhë edhe me magji ka me ndrejsh problemet. Se këta qatë shumë kanë kryu problemet treja, përveç asaj që i kemi pas, se me dëvërtit qeveri arshme ka me pas te për shumë pun, angazhim edhe mund, nëse ka seriosisht me ndrejsh Kosovën. Vendimi i Këshillit Ministrave u koni pritshëm. Ajo është ditë që ka me ndodhë, edhe na e dim që çështja e liberalizimit të vizave nuk ka temë në shteti, nuk ka temë veç e Gjermanisë. Na shtetet që atë kanë marrë liberalizimin kanë problem sot me fillim të negociatave, si çoni çka po ndodh në Shqipëri. Me çfarë progresi Maqedonia edhe domethënë prap e ki ton kohën me angazhim të vazhdueshëm me shtetet anëtare të BE-s. Ti ke shtetet anëtare të BE-s që janë ty u paraqit për me u tërheq liberalizimin vendeve që ju kanë dhënë më herët. Pjesët cilave asë nuk ka qenë Kosova e LRM, tash me eshtu listën e vendeve për liberalizim të vizave. Pasqyria është kana, do të më kjo kana, është e vërtet që BE-ja e ka pas cilin te për diskriminuse ndaj shqiptarve ose ndaj kosovarve përgjithisht, krejt shtetasve të Kosovës, për faktin se janë listu standardet në një farë mënyre për ato se qka duhet për liberalizim, na jemi dhënë në ndërko me disa për i tyre, por kër i kemi plëcu, këta e në shkupi ju këto, paria burave vitin e kalium kër shkun mu të aku me Mogherinin, kryeministri me krejt zavens, kryeministrat e doministra shkun aty burmishi, po për me e marë, do më thonë lajmin se i keni plëcu kushtet për liberalizim, ta shim betet vetëm këshillit me votu. E po ja që këshillit asë nuk e diskutoj, Kosovën asë nuk e qitin votim. Për arsy se, ajo që ka është ndodhë në Kosovë, po ka eko. Ta shna mundë me thonë që, okej, jemi marrë vesh, ka qenë kjo pjesë. Po në ndërkuna i kemi bo shumë të sende tjera, cila ta shata po na përmendin kundër neve. Nuk është e drejtë, por ja që kjo pëndodhë. Do me thonë, le që nuk kemi na përmirësim situatë. Taksa dhe i korupcion. Jo, mare, po shumë sende tjera. Ti i ki hubë 12 milion euro për një deponi që s'kim rime e da një tokë. Para me ndodhë, pare grand, kemi hubë për arsy se të BE-s. E shatë tjera kemi mi hubë. Në në vazhdimësi kemi vendime, i jep kryeministri 50 milion shatë si me qenë 50 centë shatë me vendime qeverisë. Edhe nuk i bënë në hesap ato punë, anonën tjetër pare që i falje në Kosovës, i hupim si rjedhojë mësë mundësis gjetjes hapsinës për me ndërtu deponi. A ambientin e kemi degradumë s'ka i shmërisht, në gjitha nivellet. E kemi prej mbetjeve inerte, prej mbetjeve organike, prej mbetjeve të spitaleve, në gjitha anë, është e turpsh me kjo që ka kalëzën që farë pasqyre e apim na për parabashkimit evropian. Edhe tash do të mi thonë që ta e nana, me kri që të bërlog shtu për rreth, si jemi në gjendja së bërlogin tonë mi procesu edhe nëse do një me na falë pare, veç amon liberalizoni vizat se kena marrë të ju.
A e kupton? Logjika është shumë e thjeshtë, unë ndoshta jam ty e banalizu si shprehje, por në kësi mënyre jemi ty a fol bashkimit evropian. Edhe ata janë njerëz, ata për çdo ditë kanë punë me të letra. Ata nuk janë si këta, po valla unë kam thonë që çështo dhe çështo kam u bë dhe u kry. Jo, ai sistematikisht mat. Sot çka ki bë, nesër çfarë vendimi, çfarë baze, kënde ki emru. Para mendoni, unë në vitin 2018 e kemi pas shtuam amandamentin për kuotën në shoqëritë aksionare. Do me thonë për kuotën gjinore, që do shme qenë gjysa 20% gra ose vajza dhe 60% burra, se që janë krejt, por mas 2 viteve më u bo 50-50. Shiqoni vendimet për shumicën e shoqërive aksionare që janë ndërmarrje publike, për borde, asë nuk miret parasysh, do me thonë 50% e populates, gra dhe vajza nuk janë në radar të qeverisë Haradinaj, ose të qeverisë Haradinaj, Veseli, Limaj, Pacoli, Kripta që janë. Gratë dhe vajzat janë për dekar, asistente, mishku për mas, edhe puntjera, por jo për vendimarje. Krejt bota civilizume, të shkon në qëta aspekt, e ki revolucion një farë mënyre, ose më stem revolucion, tëm levizje masive botërore, në krejt nivellet për barazi, këtu të na, për kundri fakti që edhe këtu e në shkele ligjore për ditëshme, i le dhe emrat e antarve të bordit, le që ti nuk i ki barazi ingjinore, për nuk i ki as kualifikimet për cilat i meritojni, vetë një kualifikim është libreza politike. Edhe tash ti pret, i thush, bëjes, ju na keni tratu, na keni bu. Oshte vërtet, bëje e ka bu tratin e parë, por na tratim popullit tojnë për jabojmë gjithë dit. Gjithë dit jena ty e tratu besimin, votën e popullit për një vend matë mirë. Pra ashtu se as si përfshim, as nuk miremi me të drejtat pakicave, me qashtje gjinore, krejt ato i kemi veç retorik. Bile mui në mars, si vjet, me këto organizatat e shoqërisë civile dhe organizimet e ndryshme të bashkisë ndërkombëtare që i bojnë Kosovë, ma dërgun një ftesë, po e përmendi organizatën, po me marë pjesë, thash, të lutë na veç më kalëzëni kur janë pushtetartë, me marë pjesën tjetër, thash se të pak të nuk pëmëjmë ndëgju që atë retorikë banale, po po na është të mirë e rëndësishme me inkuraju gratë, a je ki kabinetin e ministrave, me nëzi u bo ministrëja dytë. Dhe me thonë, me 22 ministra, 2 granë, edhe ato hajtë, adin se u deshë mi bo, këtë tjetra e komunitet, dhe me thonë, e fundi që u emru, komunitetit sërbë, ose e partisë liberale, të pavarur të Slobodan Petrovicit, Ministria Bujqësisë. Do me thonë, ka që kemi mri, ka që kemi kapas, për 80 zavend së ministrave, një 6-7 janë gra dhe vajza, tash së pëjë di statusin e tyne aktual, por qa që ki, s'ki tjetër, do me thonë, këta nuk kanë, radari tyne punën vetëm për interes të partisë politike. Dhe tash pëjë këthejemi bëjesë, dhe pëjë thonë, shkon në rendi burave atje, e dhe thonë bashkësisë evropiane, shumë keq vallaçis për na liberalizoni vizat, ato ti po pore për un po të fali ty deponimi pas tru Kosovën, ti s'po dëmi pas tru. Një farë mënyre, me cinizëm, më rathojnë, rrini që aty në bërlogin e jërë. Pikrish të qasja bëjës dhe pozicionimi bëjës më samitit Berlinit, kemi pas Livizio. Shtë tjera parë që njojt për propaguzve kërësot shtetit qytetarë në Kosovë, ndryshimit të simboleve, prezidentit të thasë që po propagon bashkim komtarë. Zonat që nëshqu edhe në Tiranë, mas refuzimit për hapje në bisedimin për statusin e Shqipnisë, po propagohet bashkimi kombëtar. Si vlerësoni pozicionimin? A është kërcënim ndaj BE-s apo deklaratë patetike? Edhe çka janë të bë? Edhe Kosova është një me deklarata të tilla si kërcënim ndaj BE-s për bashkimin kombëtar. Po flasim, a dimë se bashkimi fasim me Edi Rama nuk bëhet bashkimi kombëtar. Se na dimë zotimet, format, grupet lobuse që kanë labu për ta, çasin që kanë, deklaratat që kanë pasur dhe rolin e tyre pikërisht në pengim të kësaj ide. Është klithm dëshpëruese e udhëzve shtetëror kur ju hub kontrolli mbi agjendën që ata janë munduar ja imponu vendit. Edhe tash deklarohen se është, qka mund dhe me bo, hajde përshkojmë me një temë populiste. Edhe normal që nëse i pytë se cilin shqiptar të Kosovës, a dënë mu bashku me Shqipnin, në një të ardhme, shohen që është shumë e rëndësishme si Kosovë, me pas një farë mënyre, një forcë matë madhe si shqiptarë në Balkan. Po në anën tjetër, kur e analizon situatën cilin këta njerëz e kam pru, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, ti e shë që krejt mund dhe më konve që rendet për bashkim që tash nuk i kanë. Që tash, aktualisht, sa po flasim. Do bëzon, ty Shqiprin e ki ty të kallë shkollat, se pëdojnë me i kallë flet votimet, për shkak se së pëdojnë mua vesh për datë zgjedhjeve. Vesh në Shqipri, e lërë më Kosova me krejtu probleme tjera. Po momenti kure prezenton edhe gjykimi që aju ka bu partive që e kam pasë në program bashkimin komtar, është shumë që sharak, ose është ma shumë e thonë tragiko-komik. Edhe ajo është klithma e fundit e ti e dëshprimit që është mësu me tema tila, për shembul, a i ka buksi rastet gjatë gjithë kohës. Sa ka qenë dy mandate kryeminister, 2-3 hera i ka taku krejt komplet për fasus të Luginës. Do më thonë po flasë për Preshev, Medvegje dhe Bujanovës. Kur u bo presidenta dhe u bo qashtja e teritoreve, ja nisim i taku shpesh, ja nisim i folje, sa është të nënsishme Lugina mi bashku Kosovës. Ti ki pas ekzekutivin dorë dhe s'ki bo kur gjo për ta, e kam pas problem mu taku. Halo, nuk kanë drejt me marrë shtetësin Kosovë, kanë nisim i probleme, nisim i procedura.
Ti ju thom sinqerisht, ajo shkelja ndoshta më masive e drejtave të njeriut që i bëhet një komuniteti në Kosovë. S'kan drejt as më varrosë, më mos. Unë po tregoj, e kemi pas një rast në partinë tonë, domethënë Alternativë Dega Anxhilan, edhe me një parti liberale me cilin bashkëpunojmë, kemi bashkëpunim me Parti Liberale Rajonale, edhe fondacion i Partisë Liberale në Bosne, na dërgoj kërkesën për me dërgu tri, dhe më thonë, në akademi politike dhe i bënem në disa propozime, pandi ata kam pas me kalu në proces të intervistimit e të tjera. Një për i trive me shumë perspektive në Gjilane, dhe unë pja ofroj mundësin, dhe më thonë, pja ofrojmë degve, propozoni emrat e propozume dhe ato. Tha jo se unë nuk e kam asë një dokument identifikimi. Beso në atë moment po të vjen qaqërunt me priardhje prej presheves. Po ndihesh, paramendoni, na po thëmë, liberalizimi vizave, problem se s'po mundë me shku në Evropë, po i ki 5 vendet pakten që mundë me shku në Shqipninë, Malzinë, Turqi, me dokumentet Kosovës. Këta njerëz nuk mujnë milshu teritorin e Kosovës, në momentin kër e lëshën, përveç nëse nuk e lëshën ilegalisht, a i nuk mundët më këthyn Kosovë. S'ka dokument identifikimi, absolutisht. Paramendoni, edhe sa e sa po diskutohet, e kom pyetje parlamentare për ministrin e brendshëm, o dal raporti i avokatit popullit, o do me thonë njën, 100 rekomandime e mboqë, këta do të mu pajis me dokumentacion se më fundit e anë pjetut, shumicën e rastet dhe prej 99 të se tutje në Kosovë, edhe nuk ka, do me thonë, nëse, na, ti po mendon, ti po e kërkon, liberalizime të thushë është e pa drejt, qëfar pa drejtësie e ty a bo ti një komuniteti këtu brenda Kosovës, i cili po jeton edhe është në këtë në qil, së mundet asë që të vend prej 10.000 km katrorve me lëshu prej këtu hit, do me thonë është me dëvërtit, tepër e rënd, edhe është tepër e pa drejt, absolutisht, kjo veç e të regon që kur kusht të ju marrë me prioritizim të drejtave të njëriut përgjithsisht, ato që e thash prej fillimit e misionit që këta e kam vetëm qashtjene sa individualisht mundet me përfitu edhe qaq, edhe se cilin tjetë me agra si me qenë më ramta. Mi mos kemi marrë gati 10 minutat e fundit, për këthejmë të pjesa iniciativa e LDK-s për zimin e qeverisë. Tash më ka ndryshim të deklaratave të tyre, njerë ke ideja për me më marrë në shkimet, me sitë në votim mocionin, tash posesin, petlanuj, pëllojnë pa i pas, gjarët e një në shkime, nuk i hina kësoj pune. Edhe në fillim përkarë si ide, një pjesë e jona, si kemi marrë shumë seriosisht këtë iniciativë të LDK-s, kemi pa marrë shumë si tendenë se Zotit Mustafa, mi amortizu problemet dhe rajet me karika dhe me boksa në kuvendë zëllore, se sa iniciativë dhe sinceritet në rëzimin e kësaj qeverie. Tash unë s'po du me komentu në... Komentova unë e po këtë pjesë. Po, ai, që ati kanë qenë motivet, pse meriton kjo qeveri murzu e ka meritu shumë moti. Po, pse duhet me pas edhe deputet të pozitës, që i bashkohen opozitës, ajo është e ditun. Dhe me thonë, nëse nuk ka diskutim me disa deputet pa knaqën pozitës, që dojnë me që vendin në zgjedhje, nuk mundet me ndodhë vërzimi qeveris tash, në këtë qështë formë, përveç nëse nuk ka pak naci cila trite në partnerët koalicionit. Edhe mos të harojmë, krejt rëzimet e qeverive në tri mandatet e fundit ka ndodhë me partin në këtë rast PDK-n, e cila ka dhënë në shkrimet për me u rëzu qeveria, dhe kur vetë ka qenë pjesë e qeverisë, prej kohës kur është rëzu me Fatmir Sejdiun, do me thonë vendimi i gjykatës kushtetuse, PDK-LDK, te kohën kur ka qenë edhe AKR-ja pjesë në 2014-ën, te 2017-ën prapë qeveria Mustafa, me prapë gjithmonë ka qenë PDK-ja konstante në rëzimin e qeverisë. Tash nuk po thëmë që dojnë me qenë deputet PDK-s, mundër me qenë deputet Nismes, mundër me qenë të një subjekti tjetër, ose të pakicave, cilë gjithashtu i kam pak nacit e vetas, po flasë për Sërb, po flasë për pakica tjera, jo shqiptare, që e në pjesë e qeverisës. Nëse ka hapsin ose pak naci edhe është e vërtet që nuk ka të zbatim të mirë filt asë marveshjeve të tyre, por asë të drejtave që ju përfaconë. Dhe kjo mundet me ndodhë vetëm nëse i kemi edhe këto vota. Unë e besoj që ka qenë edhe një element tjetër që i ka shty deputetet mos me nënshkru dhe e është pa u kry mandati dy vjeqari deputetve. Me Kushtetutën e Republikës Kosovës, deputetit i fillon mandati prej momentit certifikimit zgjedhjeve nga KQZ-ja. Dhe certifikimi zgjedhjeve të kaluara është bo me 8 korek, 2017. Dhe me thonë, eventualisht mundet gjatë muajit korek, që edhe deputet pozitës që kam pak nacimi ju bashkan gjitë opozitës, ose në muajin shtator, kur është votu qeveria, ose kur bon 2 vjetë të qeveri Saradinaj, nëse zgaboj me 9 shtator 2017, jem votu, atëre mundet në muajin shtator. Tasha ju konvenon, ajo pjesmarja e diasporës, e diaspora gjithmon kanë qenë shumë ma kritik ndaj proceseve këto, duke e pa gjithmon duke bo krahasime me vendet ku jetojnë. Nuk është keqë, ndështë na me japë mundësin, ju nuk është keqë, po është shumë e preferushme. A të talolla pasionit qeverin me emocion para pushimit verorë? Për mu, personalisht kështu, ose për alternativen, në cilin do moment, unë e kom dhe në shkrimin para 3 jave, kur ka fillu me njerë si është bo publike, 2 jave gjysë nëse si ka,
Edhe këto bile për kundrit fakti që kemi qenë në disa debate me LDK-n, për qashtje të fundit demokratizimit, për qashtjen që ne e kemi, që LDK-ja ka pushu me adhon alternatives në momentin kër kemi dalë për grupit parlamentar, edhe për faktin që s'ka qenë pjesë e marveshjes ndajt një grup parlamentar, dhe më thënë ka ndryshu në moment fjallë, edhe ka qenë pastaj kërkesa e Zotit Mustafa nëse dënim i marë fundin e demokratizimit që është kusht për funksionim partisë politike, ktheuni në grup. Po jo, se ti po më kushton mua me pare publike, ajo është pare publike, edhe kemi thonë jo, por kur më kanë thirrë për në shkrim kom thonë po. Nuk e qesun në interesin e partisë. Shpjegoj para të LDK-ja? Jo, kjo është lajm i ditur, tash është që një vjet në shtator bëhen. Ju ka kurzuar Sam Mustafa nëse ktheheni bëni pjesë e grupit? Tash fundmi është hera e parë që e ka thonë të artikulume që ktheuni, bënuni pjesë e grupit, ndash me vazhdimin e parë. E ato pare janë ose mjeti fondi demokratizimit janë fond që jepet prej buxhetit të Kosovës, që është për mbarvajtjet aktiviteteve politike, për deri sa na i kemi pas kret. Bile jemi partia e vetme, që asi problem nuk e kom kur mi publiku komplet pasqyrat financiare, logarin bankare, ne, edhe kur kemi bo aktivitet fundraising për parti, i kemi kërku, kemi ftu, do më thonë kemi bo një event gala, kemi ftu bizneset me i dërgu mjetet direkt në logarit bankës, na tash kur kemi ardhë në piken ku do të me thonë që na do të me pas funksionim, mundi me pas zgjedhje, na takon për një vjet, do më thonë janë ato mjetet që ata i marim për dy deputet që nuk i kanë në grupë. Edhe marveshja ka qenë që sa i fitojmë deputet për atë që ndahet, do më thonë, po, i kanë nda, po tash nështë do të me mendu me padia dhe këta njëjtë si kurse me tjertë, ndështë ta është dikush edhe, por, qka është pojenta ime, pojenta ime është për kundri gjithave, unë kom thonë që edhe nëse po marë parasysh, se cili mundet me qenë sëtë problemi ose fati alternatives, Kosova nuk e meriton këtë qeveri. Edhe në momentin kur na kam ftu, bile e di që e kam bu pak si me hezitim, do më thonë tash mos po kemi kurzinu, nuk e kurzaj. Fatin e Kosovës alternativa nuk e kurzon, as me pare, as me ekzistimin e vetë. Fati Kosovës është mbi gjitha, e po shpresoj që edhe tjerë të ndjekin këtë model. Shtator, për fund krejt, a kemi zgjedhje, as kemi zgjedhje? Absolutisht po. Edhe nëse nuk ka zgjedhje, do të me pas trazira, do të me pas protesta për me zhdu, se nuk mundet me vazhdu kjo qeverisje, edhe kjo boshatisje e Kosovës, e bugjetit, e perspektives Kosovës me këta njerë që i kemi pushtet. Mi mozë, zështë e kënasizë dhe erë me të pas emision, falimderit shumë për konë. Falimderit shumë për mundësi. Patriota, kështë e krejtë se e mërkënit të emisionit për sonë dhe përfundimit të javës, jurej në atë mirë, vikend mirë, i shala, në shumë shumë e ndilë në rëni rahatë, s'ka për në barus dhe dera. Shkrim një telefonat, banka, sytret, zëtë bënë hajrë, shimin tonën, derin tonën, bafshisjet.